motra shqiptar, kudo që jeni, edhe jo vetëm, sepse kemi sigurisht edhe të huaj që ndoshta e ndjekin dhe që jetojnë në Shqipëri dhe bashkohen me hallet e shqiptarëve, ju siguroj që janë goxha, sepse i takojmë dhe ata janë përshtatur dhe ndjejnë të njëjtat halle si dhe shqiptarët këtu. Kanë edhe halle prone, kanë edhe halle jetese, etj, shumë gjëra të cilat sigurisht i përballin me burokracitë dhe me një sër hallkash shtetërore, administrate që nuk funksionojnë mirë. Do t'jemi bashkë si çdo ditë, pa i hyrë shumë kësaj procedurës që thotë fillojmë tani, mbarojmë, kemi këtë, kemi atë. Do t'jemi së bashku si çdo ditë dhe do të ndalemi në disa prej argumentave kryesor, të cilët ju shqetësojnë ju. Vazhdojmë të jemi sigurisht në një debat të hapur sa i përket të zhvillimeve kryesore, jo vetëm politike. Tashmë debati më i madh është për buxhetin e vitit të ardhshëm, ku në qendër vëmendjes janë koncesionet apo PPP-t e famshme. Gjithë e mbajmë mend në 2013 ka qenë një debat pra në fushatën e 2013-s, çështja e koncesioneve, akuzohej qeveria e kryeministit Berisha në atë kohë për koncesionet e shumta dhe në u premtua se do të anulloheshin. Sigurisht tani secili e bën analizën vet, por koncesione atëherë, koncesione sot vazhdojmë të jemi po të njëjtën linjë, pra njëjtën rrugë dhe vazhdojnë të jenë parat tona të shkojnë për koncesione. Tani kemi filluar të japim edhe shkollat edhe të gjitha me radhë. Kështu që është një debat i madh ky sot, do të ketë sigurisht shumë polemika e debate në kuvendin e Shqipërisë, sepse në seancën e radhës do të zhvillohet pikërisht debati për buxhetin e ardhshëm, pra ku përfshihen edhe PPP-t, dhe sigurisht do kemi edhe debat lidhur me atë çfarë opozita ka akuzuar qeverinë për injektimin e parave të drogës në buxhetin e shtetit, pra në parat të cilat kthehen më pas në koncesione. Gjë që sigurisht është mohuar nga ana e qeverisë, ka qenë vetë kryeministri Rama që është përgjigjur kryetarit të opozitës Basha, megjithatë debatet sot do të jenë të zjarrta lidhur me këtë çështje. Ndërkohë, ka edhe zhvillime tjera, sigurisht do t'i përshprekim pak nga të gjitha, ka hapur siparin panajiri i librit, i cili është sigurisht një prej evenimentet më të rëndësishme letrare në Shqipëri, padyshim, por sigurisht jemi kaq të zënë me debatin politik, jemi kaq të zënë me radhët në zyrat e administratës e me problemet sa në panajir sigurisht pak hapësira ka për qytetarët që të ndjekin librin, të ndjekin leximin e të jenë pasionantë të leximit. Kemi qenë një vend që lexonte, sot jemi kthyer në një vend që vegjeton dhe sigurisht i bindet unanimisht partisë politikës e kështu me radhë. Fillojmë tani me gazetën Koha Jone, cila vjen me titullit e saj kryesor në ballinë, titulli qendror, Rënja e lirë e Ramës, është titulli që vjen në faqen 3 nga gazeta Koha Jone. Uragani Tahiri, që ra mbi kokën e kryeministit, sapo ka filluar të shkatërrojë mazhorancën e Partisë Socialiste. Të poshtja po e tërheq si një vrim e zezë universi, është pra titulli i gazetës Koha Jone sot. Titullet e tjerë vazhdojmë më tej, Rama, vetingu në polici nis në janar. Do largojmë të korruptuarit. Është shkrimi në faqen 5. Propozimet e LSI-së për paketën fiskale të vitit 2018 janë propozimet, pra keni 3 propozimet që janë në këtë faqe të parë të gazetës Koha Jone. Përfaqësuesja e lartë e Këshillit të Europës, Federica Mogherini, viti 2018 mundësi unike për integrimin e Shqipërisë, faqe 4, megjithatë kërkohen sigurisht prova për ecurinë e Shqipërisë. Kryetaria e LSI-s, Monika Kryemadhi, kjo mazhorancë nuk ka plan ekonomik për të varfrit, është shkrimi në faqen 6. Editorial, pse nuk u emëruan ambasador edhe kryetarët e tjerë të shish si Ajazi, është deklarata pra dhe shkrimi editorial në faqen 2. Emërimi, Rama nis Visha Ajazin ambasador, Meta merr Bahri Shaqirin këshilltar, shkrimi në faqen 9, mbetet sigurisht edhe pozicionimi i Fatos Klosit pra ndër krerët e shërbimit. Forum opozita vërtitet si mullin të erës nga Majlinda Bregu, faqen 11. Analizë domosdoshmëria auditimit të brendshëm nga Nikoleta Piranjani në faqen 16. Ndërkohë kemi reagimin mbi deklaratat e Mogherinit, faqen 4, ish ministri Manjani. Mogherini nuk flet për vilën e Vlahutin e kanabisin, jo më për Tahirin. Kalojmë tani në gazetën shqiptare, e cila vjen me titullit e saj kryesor këtë mëngjes, titulli i parë, Pasurit e gjyqtarëve. Kush është më i kamuri?
më i varfër ishte një që u kap me 300 milion në shtëpi, apo jo. Zbardhen vetë deklarimet e 15 tokave të zeza në gjykatën e lartë dhe kushtetuese. Shënjestrat e vettingut në drejtësi me disnivel të ardhurash vjetore, nga Guxim Zenelaj tek Ariana Fullani, Bashkim Dede, si renditen. Janë gjithë detajet në gazetën shqiptare, sot pra lista e gjyqtarëve, sipas peshës financiare, sipas pasurisë, në faqen 8 dhe 9 ky shkrim. Mblidhet Këshilli i Stabilizimit me Bashkimin Evropian, Mogherini. Kushti kryesor, reforma në drejtësi është në faqen 2. Sigurisht është pyetur edhe për çështjet aktuale, por zonja Mogherini ka preferuar të mos flasë. Zëvendës ministri austriak Tahiri, askush nuk duhet të fshihet pas autoritetit. Me këtë sistem drejtësie nuk hyni në Bashkimin Evropian. Numri 2 i diplomacisë Michael Linhart, hapja negociatave për antarësim brenda 2018. Është një shkrim pra që vjen në faqen 6. Hapja negociatave është lajm i mirë, kërkohen shumë reforma për Shqipërinë. Dosier, letra e panjohur të Mustafa Krujës. Letrat e panjohura të Mustafa Krujës, si të shpëtojnë nderin nga fundi i qeverisë. Shkrimin faqen 14 dhe 15. Pra, kur e kuptoi se qeveria e tij, pra Mustafa Kruja, po ikte, po shkonte, po të dështonte, atëherë sigurisht kërkoi të shpëtonte nderin e tij e të qeverisë. Amendamentet të buxhetit LSI të ulet në 5% të VSH për ushqimet e shportës. Është një tjetër propozim që vjen pra për buxhetin, shkrimin faqen 3. Titujt e rinj, panajiri i librit e nis me protestë, botuesit përplasen me ministrinë, shkrimin faqen 17. Fakt është një panajir që deri tani nuk po ndizet. Arrestohen 3 vetë në Fier për drogë e vrasje. Policia, pjesë e një grupi kriminal, akuzohen edhe për rrëmbim personi. Kujtim Kuçi, Bashkim Ahmeto dhe Tritan Tusha lëviznin me makina të blinduara. Shkrimin faqen 10 dhe 11, pra është operacioni Forca e Ligjit, ka nisur nga Fieri. Policia jep detajet, emrat e përfituesve, abuzimi me pronat në Spile, si fitoi Elvis Roshi, Fatos Kaja e gjyqtari Lusha, pra janë pronat në Bregdet, shkrimin faqen 7, pra si janë përfituar, sepse është bërë një liste gjatë përfituesish, por të cilat shkonin sigurisht vetëm në 2-3 adresa. Opinionet e ditës vinë në faqen 20 dhe 21, nga Mimoza Koqiu, spërdredhjet e një kryeministri, është shkrimi pra që vjen si opinion në gazetën shqiptare. Dhe nga Jorgji Kote vjen opinioni, pra komenti në faqen 21, për te Kretës, pra është çrëndotën pas Kretës, sigurisht përveç se pati shumë zhurmë, por nuk mësuam shumë gjëra fakt pas këtij takimi. Dalim tani në gazetën Shekulli, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Titulli kryesor i gazetës Shekulli në Ballin është Familjet e Partisë Socialiste, pronar në Spillë, pra është titulli për pronat në Spillë. Hetimet, policia dhe prokuroria detajojnë skemen e zyrtarëve të arrestuar të hipotekës së Kavajës. Nga Elvis Roshi të Vjeri i kryesocialistit, kush janë personat e listës së hetimit. Mekanizmi se si 36 hektar tokë në Bregdet, pra bëhet fjalë për 36 hektar në Bregdet, ju ndanë 108 përfituesve fiktiv që nuk kishin as dieni për pronën. Pra, i kanë dhënë në emër të Patrikut pronë, por sigurisht Patriku s'ka ditur gjë dhe e ka marrë dikush tjetër. Është shkrimi në faqen 12 dhe 13 me detajet e hetimit. Vettingu në drejtësi, spionimet në thojza, si do të denoncohen gjyqtarët dhe prokurorët. Publikohet formulari në faqen online, ku çdo qytetar mund të denoncojë me fakte dhe duke i identifikuar zyrtarët e korruptuar. Shkrimin faqen 4 dhe 5, pra do të jetë një proces, pra edhe denoncimi sigurisht. Vendimi, gjykata e apelit mëshiron Zibrakën, ul dënimet, shkrimin faqen 15, pra ka pasur pra një lloj pranimi të akuzave, gjë që kanë përfituar uljet dënimit nga gjykata. Dyshimet, vritet 12 vjeçari në Mirdit. Policia arreston në gjithë fshatin, pra është shoqëruar gjithë fshati, në faqen 16 është një ngjarje e rëndë që është regjistruar në Mirdit. Tërhiqet nga dëshmia vrasi i komisar Cukut. Mikel Shallari nuk pranon se është autori i vrasjes së Artan Cukut. Dorëzon kërkesë në gjykatë. Si ndryshoi dëshmia e tij? Janë detajet faqen 16, pra është tërhequr nga dëshmia ku pranonte se ishte autori i vrasjes së Artan Cukut. Më falni,
kalojmë në pjesën e sipërme të gazetës, Shekulli, se sigurisht janë një sër titujsh. Dëshmia, vartësi ish drejtori të burgjeve i çova 20 milion lek në tavolinë. Shkrimin faqen 12, pra nën drejtori ka deklaruar se i ka çuar 20 milion lek në tavolinë drejtorit. Sigurisht kjo është historia e shumë drejtorëve në këtë vend dhe nën drejtorëve. Mario Kempes, unë trajner në Lushnjë dhe arratisja në mars 1997. Historia e shkurtër e ish kampionit botës me ekipin e bosit të kompanisë piramidale Xhaferi dhe largimi pas trazirave, shkrimin faqen 20-21, një histori absurde e 97-s. Fatkeqësia natyrore, përmbytje apokaliptike në Greqi, 14 të vdekur. Stuhia e fuqishme që nisi të martën dhe do të vijojë deri të shtundën shkatron vendbanimet në perëndim të Athinës. Shkrimin faqen 17, shpresojmë mos jenë emigrantët shqiptarë të shumt në këtë zonë e në Athinë, kryesisht të prekur nga këto përmbytje, edhe institucionet shtetërore sigurisht do të jenë, flasim shqiptarë, do të jenë në kontakt me familjarët shqiptarë në Greqi. Koncerti në Tiranë, orkestra e kompozitorit të Zorbas, Mikis Theodorakis, shkrimin faqen 18 dhe 19, sigurisht do të jenë një eveniment i rëndësishëm për artin shqiptar. Dalemi tani në gazetën Tema, vjen me titujt e saj kryesor, akuzat ndaj Ramës. PD dhe LSI kanë bërë kërdin me koncencione. Vetëm Gencruli firmosi 87. Pra është historia që tham, pra u debatua në 2013, por vazhdoi me të njëjtën rrugë. Detajet si funksiononte grupi që grabiste tokat në Kavaj. Në kërkim vjerri i kreut Partisë Socialiste, shkrimin faqen 6 dhe 7. Faqen 7, qeveria i paguan 70 milionë lek gruas e Nishanit që të mos prishte kishën e Elbasan. Shkrimin faqen 7 është kompensuar për përpëronën ku ndodhej kisha. Intervista, akuzat e opozitës ndaj Vlahutin dhe çështja Tahiri. Fleckenstein përgjigjet mbi pikat e nxehta të aktualitetit. Shkrimin faqen 4 dhe 5. Në kryet gazetës kemi titujt e tjerë, faqen 10 dhe 11, njeriu që ndërtoi një kishë në moshën 82 vjeçare në Pukën e Largët. Është historia e qytetarit, sigurisht Puka nuk është aq e largët, mos ta shohim sigurisht në Kinë. Mario Kempes, si u arratisëm në mënyrë spektakolare nga Shqipëria, është historia e ish kampionit botës në faqen 11 që mos harroni u bë trajner i Lushnjës për një periudhë kohe. Merobaze është me editorialin e tij në faqen 8, opozitë ndaj shtetit për të marrë pushtetin. Sigurisht. Kalojmë tani në gazetën Mapo, e cila vjen me titujt e saj kryesor, titulli qendror, reforma në drejtësi, nis vetingu për gjyqtar e prokuror, kërkohen informatorët. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka publikuar dje formularin e denoncimit nga publiku, nëpërmjet të cilit ftohen qytetarët japin të dhëna, indicie, fotografi e fakte të tjera që provojnë përfshirjen e gjyqtarëve dhe prokurorëve në afera korruptive dhe që kanë ndikuar në një vendimarrje jo të drejtë për tyre. Formulari përmban dy kategori, një që ka të bëjë me të dhënat e denoncuesit dhe një me të dhënat mbi gjyqtarin dhe prokurorin, shkrimin faqen 3. Kështu që gjithë ata që vazhdimisht kanë denoncuar, jo vetëm këtu, por në gjitha hapësirat që u ka dhënë media, e kanë tashmë një mundësi të denoncojnë me emër, me mbiemër e me materiale konkrete gjyqtarët dhe prokurorët. Ju lutem, është një proces që duhet kryer, pra ky. Nëse doni sigurisht pra të ketë efekt vetingu, megjithëse vetingu nuk zgjidh problemin më të rëndësishëm, si korrigjohen gabimet e bëra nga drejtësia. Hetimi, pronat në Spillë, familjarët e Roshit dhe Dajës, përfitues të tokave. Prokuroria ka zbuluar se përfitues të pronave në Spillë janë të afërm dhe familjarët të drejtuesve dhe ish drejtuesve të pushtetit lokal, ish kryetarit Bashkisë së Kavajës Elvis Roshi dhe ish kryetarit Partisë Socialiste Gentian Daja. Janë detajet në faqen 5 të gazetës Mapo. Editoriali i ditës nga Ervis Iliaza i vjen në faqen 7, a rrezikon Edi Rama të mbetet reformator për gjysëm. Shtypjen se nuk është vetëm rrezikon. Integrimi në Bashkimin Evropian, Mogherini, 2018 mundësi unike për Shqipërinë. Takimi i 9 i Këshillit të Stabilizimit dhe Asociimit midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian i mbajtur në Bruksel doli me rezultate pozitive për Shqipërinë. Shkrimin faqen 4. Shohim sigurisht se gjithmonë çdo vit që ka ardhur ka qenë viti i integrimit të Shqipërisë dhe çdo vit kemi pasur po të njëjtat zhgënjime. Shpresojmë që 2018 mos jetë zhgënjues. Komentin faqen 6 nga Lek Skëndaj, objektivat e sjelljes dhe kurrikula shkollore janë disa nga elementë. Në fakt është një debat që duhet hapur, sepse në botën e zhvilluar, rasti Finlandës, kanë filluar të shohin tashmë ndryshe çështjen e kurrikulave, çështjen e programeve mësimore dhe sigurisht edhe të lëndëve.
Komentin faqen 7 nga Holta Eba, shumë zhurmë është titulli pra që vjen në faqen 7. Vazhdojmë në brëndësi nga parajiri i librit, kriza e leximit përplasen Kumbaro, Ymeri dhe Tufa. Kanë qenë dy çështje mjaft të rëndësishme në ceremoninë e djeshme të hapjes së edicionit të 20 të librit, ku janë përplasur Ministria e Kulturës, botuesi dhe autori. Ç'është politik, ç'është biznes dhe ç'është kulturë. Është një debat sigurisht sepse edhe panajirin e dominon politika. Mjafton të ketë një libër politik aty dhe bëhet nami në panajir. Autorët e njohur shqiptarë vazhdojnë të mbajnë penën në dorë. Stenda e UET Press, Sara e Alfred Pezës tërheq qindra lexues, shkrimin faqen 12 dhe 13. Suplement më apo sport, Teuta fiton në Gjirokastër. Presidenti i luftëtarit do të tërhiqemi nga kampionati. Është suplementin faqen 9 deri në faqen 11, ka ndodhur gjithçka në Gjirokastër, akuza ndaj arbitrit, ka pasur edhe momente tensioni, sigurisht edhe një situatë absurde për futbollin shqiptar që nuk është për herë të parë. Ndërkohë, ngërçi nga Bujar Kapexhiu vjen me titullin Top Secret, është presidenti Meta që mban mbledhjen e Këshillit të Sigurimit të kyçur. Jo kurrë, është përgjigja sigurisht drejtuar edhe mediave. Kalojmë tani në gazetën Dita, e cila vjen me titullin e saj qendror, ekskluzive Spartak Braho. Unë mes Ramës dhe Metës, intervistë me këshilltarin e kryeministit, çka ndodhur në çantën e zezë dhe koalicioni PS, LSI dhe sigurisht ka mjaft pikpyetje lidhur edhe me pozicionimin e tij, dihet roli i tij pranë Ilir Metës, sot pranë Edi Ramës, shkrimin faqen 2 dhe 3 të gazetës Dita. Më tej vazhdojmë me titujt e tjerë. Abrashi, Trebeshina dhe mbajtësit të shumë vjeçarë të tij, ikja në heshtje një njeriu të vështirë, marrëdhënia e komplikuar me Kadaren dhe kritika për Enverin, në një apel miqësor edhe për kryeministin Edi Rama. LSI të hiqet taksa për shtëpinë e parë, 0,05% për të dytën. Buxheti 2018 pra janë propozimet. Testi me 4-5 dhjetor, 468 farmacistët dhe dentistët që do të testohen për licencën, janë detaj në faqen 16. Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë. Rasti Kaplanaj, dekriminalizimi dhe 2 standardet e Bashës me Mallakastrën. Faqen 5. Në brendësi, një huni me Safetin, 17 vjeçare gjeni në matematik, 41 certifikata në Olimpiada, shkrimin faqen 13 nga Entela Resulaj. Faqen 18 nga Qani Duraj, rekujem për një dëshmor, shok të Mehmetit dhe Ramiz Arjanitasit. Kalojmë tani në Standard. Vjen me titujt e saj kryesor, sot buxheti në kuvend është titulli, shoqëruar sigurisht edhe me amendamentet e LSI-s, qeveria paket klientele, propozimet e LSI-s, 5% të VSH për shportën, 0 taks për banesën e parë. Amendamenti i LSI-s të rikthehet pragu prej 5 milion lek xhiro vjetore për taksimin e biznesit vogël. Kryemadhi zbardh paketen antivarfëri, shkrimin faqen 3. Vazhdojmë më tej, lista me 21.590 persona, emrat e trashëgimtarëve që do të paguhen për këstin e dytë, dokumentacioni që duhet përditësuar, shkrimin faqen 16 deri në faqen 19, pra bëhet fjalë për 21.590 persona, pra janë lista më e plotë, pra me të gjithë emrat, shkrimin faqen 16 deri në faqen 19. Opinion nga Brikena Bogdo, e di Rama apo nuk e di Rama, është shkrimin faqen 9, është një titull pra që vjen në gazetën Standard nga Brikena Bogdo. Tragjedinë e Meshdit, poruanin baktit, vëllai vret nga pagujtësia vëllain me automatik, shkrimin faqen 8. Sikur i kishin mbledh gjitha armët, pas ka mbetur një Meshdit, pra fatkeqësinë e kësaj familje. Shqipëria në pritje, BE shfryn tullumbacën e Ramës, Serbia dhe Malizi janë pranë hapjes së negociatave, shkrimin faqen 2. Sigurisht kjo është padrejtësia më e madhe që i bëhet Shqipërisë, sigurisht edhe për shkak të problemeve që kemi vetë me reformat, por sigurisht është parë gjithnjë më hatër e një pjesë tjetër e rajonit sa Shqipëria. Konferenca në Bruksel, gazetarja Risa Zyko gozhdon me pyetje për çështjen Tahiri. Mogherini s'komenton, shkrimin faqen 2. Karshillek ndaj Lusë, Tusha shkarkohet pa arsye si drejtori i portit të Shëngjinit, emërohet mbështetësi i Ndokës, shkrimin faqen 5. Vipat paprekshëm, dora e fortë të tatimeve me më të pambrojturit. Gjoba 330 herë më të larta se vlera e kuponit, shkrimin faqen 10 dhe 11, sigurisht atyre që kanë
që shesin në i kafe, që shesin në i kile domate, ata ndeshkohen. Dalim tani në Telegraf. Gazeta vjen me të titull sot në ballinën e saj. Shqipëria, vendi ku kanabisi gëzon mbështetje politike. Dje televizioni publik gjerman shfaqi një reportazh tronditës mbi mafjen e hashashit dhe marijuanës, realizuar në Shqipëri në verën e 2017-s. Qytetarët e varfër, luksi i shtetarëve, fermerët e nënshtruar nga mafja dhe pse kanabisi lindje e u mbështet nga politika është, me gjithë detajet në faqen 2 dhe 3 ky reportazh i televizionit publik gjerman. Vazhdojmë me titujt e tjerë, sot debatin kuvend, buxheti 2018, pikat e forta të paketës fiskale dhe propozimi për heqjen e taksës së banesave e ushqimeve. Shkemi në faqen 5 pra nga LSI. Dëshkimi i zyrtarëve të lartë, Rumani, ndjekje penale kreut partisë në pushtet. Prokuroria krijoi grup kriminal për përfitime në tender. Shkemi në faqen 3. Sigurisht, po flasim për Rumani, mos e ngatroni me Shqipërinë. Shqipërinë përveç se muhabet gjithë ditën, asgjë tjetër nuk bën. Departamenti i drejtësisë kundër Clintonit. Hetim në SBA vendimit të Obamës për lejmimin e blerjes së uraniumit nga Agjencia Bërthamore Ruse. Shkemi në faqen 9. Tani të gjitha palët në Amerikë akuzojnë për lidhje me Rusinë dhe të gjithë duket se kanë një lidhje me Rusinë. Gozhdimi nga media. Shqiptarët braktisin vendin. Mogherini flet për përparim. Komentojnë në Bushati, Bregu, Manjani dhe Çollaku. Shkemi në faqen 4. Specialisti Fadil Kepi, çfarë parashikon ligji për pensionistët e moshave të mëdha, rillogaritja e pensionit e emigrantëve, ripunësimi dhe si mund të shtohen vitet e pensionit. Shkemi në faqen 10 dhe 11. I shkreu i zbulim kundër zbulimit, njohja me Kadria Zbiun, transferimi nga Moska në Bukuresht, si u aksidentua makina e ambasadës, letra e kolonelit rumun për një nusë koçare, sherrri me komitetin e partisë dhe përgjigja e Enverit. Janë shkrimin në faqen 16 dhe 17 pra detajet nga koha e komunizmit. SBA hap dyert për studentët shqiptar. Është projekti që vjen për edukimin. Departamenti i Shtetit organizon javën ndërkombëtare të arsimit, ndërsa ambasada në Tiranë nxit të rinj të studiojnë në shkollat e larta amerikane. Si u shtuan regjistrimet gjatë vitit të shkuar, hapat për të pranuar në kolegje, universitete dhe mundësia për bursë. Shkrimin në faqen 5. S'kemi pse shkojnë në Amerikë, kemi tashmë sistemin më të mirë të arsimit, apo jo, në vend. Panajiri i librit Tiranë 2017, cilat janë 3 shtëpitë botuese më të suksesshme në ditën e parë të panajirit. Krimtaria nga Bashkim Hoxha, Rezar Tareqi, Albert Zholi, Haralam Kota, Patrik Sadikaj, edhe unë, pra, ndjes që lexova emrin tim, po ky është. Ja dhe librat më të shitur, titujt autorë dhe kategoritë më të preferuara. Derina Amzollari sjell bisedën me kreun e Galerisë Kombëtare të Arteve, Artan Shabani, janë detajet në faqen 12 dhe në faqen 15. Opinion dhe koment të buxhetit 2018, borxhi dhe farsa e bashkëqeverisjes nga Koço Broka, faqe 6. Drejtorët që po flenë mbi korrupsion nga Ilir Vata, shkrimin në faqen 8. Dhe kujtimet e një firmëtari nga Gzim Llojdia në faqen 18 janë detajet pra që përmbyllin edhe gazetën Telegraf. Dalim tani në gazetën 55, vjen me titujt e saj kryesor. Krimi më i gjatë se integrimi, është titulli kryesor i gazetës. Vëzhgimi Mogherini se jep karamelin e negociatave, por hesht për çështjen Tahiri. Televizioni gjerman, Shqipëria e Diramës, parajsa ku lulëzon kanabisi dhe krimi. Pyetjet për pastrimin e parave nëpërmjet të buxhetit mbërrin në parlament. Petrit Vasili, propozimet e LSI-s, ulje të VSH-s për ushqimet e shportës si dhe niveli 5 milion për pragun përjashtues të taksimit. Pas Sajmir Tahirit rihapet dosja Roshi. Ai dhe PS e Kavajës grabitën 40 hektar Bregdet. 4 mendime lidhur me anatominë e revoltës dhe rolin e intelektualit nga Nëntor Tahiri. Grupi kokainës së Xibrakës i lidhur me qeverinë përfiton ulje dënimi pas zbardhur publikisht kapot. Pyetja ditës, a u ndikua sistemi i drejtësisë nga një vullnet politik për grupin e Xibrakës? Forum analiza, agentët rusë bëjnë bilancin e territoreve të fituar në Ballkan. Analiza detaje turke nga Elvi Sideri janë pra titujt e gazetës 55. Dalim tani në gazetën Rilindja Demokratike, cila vjen me titullin e saj kryesor, Sklavëri 2017, dhe është kjo foto e këtij fëmije, cili është duke punuar në guret e Kromit, është në Bulqiz. Një foto e dhimbshme për hir të vërtetës. Sot buxheti i padrejtisë që do të afrojë revoltën, heq taksat për oligarkët e baronët e drogës dhe rrit taksat për 99% të popullsisë, si dhe çon drejt falimentimit 90.000 biznese të vogla.
Skandal si Ministria e Drejtësisë po bllokon hetimet për Tahirin. Prej 2 javësh nuk përkthen përgjimet e antimafias italiane. Mafia e tokave në Kavaj, përfitues Elvis Roshi dhe kreu i Partisë Socialiste në Kavaj, si ndaheshin tokat turistike dhe kush janë përfituesit kryesor. Velia e miliona euro tendera për të mbyllur dosjet hetimore. Skandali thellohet edhe më tej, pasi as njoftimet e shpalljes së 2 tenderave nuk janë publikuar në Agjencinë e Prokurimit. Shkemi në faqen 3. Drejt lirimit të banda e kokainës në Xibrak të Olsi Ramës është titulli që vjen nga Gazeta RD, dënime minimale për kartelin e drogës, ku rezultoni përfshirë dhe vllai kreu të qeverisë. Kalojmë tani në gazetën Integrimi, organi lëvizjes socialiste për integrim. Buxheti dhe paketa fiskale. Kryemadhi, LSI program konkret për të luftuar varfërinë e tejskajshme në vend. Janë detajet në faqen 2, 3 dhe 4. Kryetaria e LSI-s në tërheqjen me grupet e interesit, buxheti 2018 rrit taksat për 99% të shqiptarëve. 14% e shqiptarëve jetojnë në kushte mizerabel. Qeveria ka prioritet oligarkët dhe klientët e saj. LSI propozime për paketën fiskale të vitit 2018 janë propozimi 1 të VSH-ja për ushqimet të bazë të shportës të ulet nga 20% në 5%. Propozimi numër 2, pragu përjashtues për biznesin e vogël për skemen e të VSH-s të mbetet në nivelin 5 milion lek të reja. Dhe propozimi numër 3, taksa e banesës së parë të jetë 0 për banesën e dytë dhe më shumë të mbetet siç ka propozuar qeveria, pra nëse ke 2 shtëpia për të parën ku jeton, pra nuk do të paguash. Për të dytën që e ke dhënë me qira, fjala vjen apo e përdor për arsye tjera, do të paguash. Ky është propozimi i LSI-s. Është ata që i kanë 2 banesa, se ka njerëz që s'kan asnjë. Dalemi tani në shtypjen sportiv, pra në pjesën sportive të gazetave kryesore pra sportive, dalim në gazetën Sport Express. Rikthehet klasikja e dekadës. Prej fillimit të kësaj dekade, flamurtari Skënderbeu konsiderohet si ndeshja e sezonit në Vlorë, ku ka ende shumë lëf. Pas disa sezonësh në hije, vlonjatët duan të rivalizojnë sërish për kreun. Daja, kemi mungesa, por nuk ndalemi, është trajneri i Skënderbeut, pra Ilir Daja. Duro pa frikë, po luajmë shumë mirë, është pra trajneri i flamurtarit Duro, i cili i përgjigjet pra deklaratave për sa i përket nivelit lojës. Janë detajet që vinë në faqen 4 e 5, pra për këtë klasike. Ndërkohë, ndalemi tani në kryelajmin e kësaj fundjave, pra sigurisht mesjave po e quajmë, sepse sot do të luhen edhe ndeshjet e tjera. Palaçollëk në Gjirokastër. Luftëtari të UTA 2-3, shpërthen presidenti Tavo, gjyqtar bastard, e kot të vazhdojmë. Arbitrim skandaloz në sfidën mes luftëtarit e të UTA-s. Revolt pas ndeshjes, sulmohen arbitrat. Dursakët marrin 3 pikë në një ndeshje plot polemika e akuza. Janë titujt në faqen 2 dhe 3, sigurisht është një momenti i fundit kur gjyqtarët e ndeshjes janë shoqëruar me polici, pra për t'u larguar jashtë fushës, ndërkohë që shohim edhe format e protestës duartërheqëse të lojtarëve të luftëtarit. Në brendësi, Superliga, sot Kamza Kuksi, test delikat për kampionet. Kamza kërkon ta kapësht, shkrimi në faqen 6. Sigurisht i ka gjitha mundësit Kamza ta arri Kuksin pra në vendin e dytë. Laçi Partizani, Mezani synon Fortesën. Starova përgatitet në heshtje, shkrimi në faqen 7. Kategoria e dytë, Vora luan tenis me Kevitanin. Velgjeqiku ndjeksi i vetëm, pra janë detajet nga kategoria e dytë. Në faqen 13, pra është ty detaj, Elbasani ndalet sërish, Orikumi fiton dhe akuzon. Trajneri i U19-s, Bogdani, Panucci sulmues, unë e Bushi kemi nevojë për kohë, kemi në faqen 9, pra janë trajnerët e moshave. Kaos italian, Ventura shkarkohet dhe pasurohet. Tavecchio nuk pranon të largohet, pra është presidenti i federatës, kemi në faqen 14, është shkarkuar, pra Ventura, ndërkohë që pritet të emërohet Carlo Ancelotti. Dalim tani në gazetën Golet, cila vjen me titujt e saj kryesor. Tavo apel dukës. Arbitrat të tillë bastard zhduki nga futbolli, është presidenti i luftëtarit. Nëse kanë menduar të na hedhin nga kategoria, e bëjmë ne përpara. Të rriqemi nga kampionati dhe e prishim atë. Shkemi në faqen 2. Gola dhe tension. Fati dhe gjyqtari dënojnë luftëtarin. Teuta rikthehet te fitoria. Shkemi në faqen 2. Reagimi. Lika, gjyqtari luajti me ndjenjat tona, na mungoi edhe fati.
faqen 2. Mes fushori Shkodra flet si ish, flamurtari i fort, por Skënderbeu mbi rivalet. Është Donjet Shkodra, pra që flet. Projekti turne miqësor me të mëdhat që shkuan në Rusi. Ideja është propozuar nga SBA. Post Ventura, në Itali të gjithë duan Carlo Ancelottin. Është titulli pra që vjen nga situata me kombëtaren italiane të futbollit. Këto pra janë titujt kryesorë të shtypit për ditën e sotme. Kemi përfunduar pra leximin e ballinave, ndërkohë që për gjithë të interesuarit janë sigurisht të lutur të gjejnë gazetat në pikat e shitjes dhe të lexojnë, sidomos ata që kanë nevojë për informacione, pensionet apo edhe çështjet që lidhen me përfitimin e shpërndjekurve politik. Sa për politik kemi nga mëngjesi në darkë. Unë i shoh edhe shumë njerëz që marrin ato gazetat me këto lajmet kështu të thelluar, analizat e mëdha që bëjnë në këtë vend dhe vazhdojnë në shtynë ditën. Dhe pastaj themi pse jemi kaq të indoktrinuar nga politika. Nëse fillojmë tani të flasim së bashku. Do të kemi mundësi sigurisht të komunikojmë së bashku në, nuk e di, do të kemi 2 numrat e telefonit, do t'i provojmë të dy apo do punojmë vetëm me njërin? Okej, do t'i provojmë të dy dhe të shohim. 042344 720 që është sigurt që punon dhe 069 670 24 numri celular. Pa humbur kohë, mirë presim telefonatën e parë për sot. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëseret, ju përshëndes, faleminderit. Si u kthye Patrik? Mirë, po ju? Tani unë jam një pensionist, i ardhur nga një rreth i vendit. Kështu edhe fëmijët më kanë blerë një shtëpi në një zonë të mirë të Tiranës. Kam fjalën, ne jemi të stresuar, domethënë si familje dhe gjithë moshatarët e mi që tash për këtë çmimin e banesës, domethënë taksën e banesës. Ne marrim një pension minimal burrë grua. Vajza i kemi, domethënë janë të martuar në familjet e tyre. Nuk e përballojmë dot me ilaçet edhe me çmimin e rritjes të ujit, për shembull, do rritet uji. Ai thotë do rritet uji nga 1 janari. Në i kompensim pensioni, shtes pensioni, nuk ka, ku do të gjejmë këto lek neve që të përballojmë gjithë të vështirësi që tash. Pa ardhur janari akoma, pa ardhur pa këto, ne jemi të stresuar që tani gjithë stresa e pensionistave. Ky ishte problemi i parë. Kam dhe një shkurt. Po? Në vitet e parë mbas lirimit, qeveria atërshme, të gjithë pasurinë që ishin njerëzit e pasur ja mori dha popullit. Kurse sot Edi Rama po ndodh një fenomen tjetër. Po ja merr popullit pasurinë dhe po ja jep një klasë shumë të pasur për të pasuruar ato me koncesionet që po ndodhin. Ky më duket një fenomen dhe stresa 95% e popullsisë janë një varfëri shumë të madhe. Dhe treta, një shkurt fare. Po, më fal, jo, mendova se mbarove, më fal. Unë udhtoj shpesh, bëj se shkoj diku kështu me autobus. Po. Ndodhin shumë incidente në autobuset urban. Do të lutesh, nëse ka mundësi, kush e ka dorë, të ketë një numër telefoni aty tek gabina ku i thot mos i fol shoferit, që ajo që ndodh në incidenti me faturinat, se herë t'japin bilete, t'japin gjithë bilete, të flasin me një fjalor vulgare, kështu, të shtyjnë, të ketë një numër telefoni, që gjitha incidentet që ndodhin të lidhet me kompaninë dhe të vi kompania për të sqaruar. Absolutisht. Propozim shumë i drejtë ky. Në fakt do funksionojnë disa numra ankesash që i ka vendosur. Unë them, unë ja sugjeroj bashkisë ta vendosë të që të ketë një moment ndërhyrje për çdo incident që ndodh. Por të jenë numra funksionale, sepse ka disa numra që thot për ankesa në zyrat e bashkisë, por nuk funksionojnë, po ti biesh nuk dalin. Dhe sigurisht duke u nisur nga ajo që tha zotëria për punën e taksave të shtëpisë, unë e ftoj sigurisht politikën, parlamentin me që është ende në diskutim ky problem, pra kjo taks për pensionistët dhe për invalidet të ketë përjashtim nga kjo taks. Është një propozim që vjen në emër të gjithë pensionistëve dhe invalidëve në Shqipëri. Dhe atyre që janë mendim sociale, sepse ata ndoshta se kanë fare shtëpinë, po flasim për ata që e kanë. Ky është një propozim që mund të merret në konsiderat. Sa ja u heqim hoteleve, më mirë ja u heqim pensionistëve dhe invalidëve apo edhe atyre të familjeve në nevojë. E falenderoj shumë zotrin, i renditi shumë drejt 3 pikat e shqetësimeve që kishte. Ndjekim tani një tjetër komunikim. Alo, mëngjes. Alo? Okej. Me sa kuptoj unë, përsëri numrin celular nuk është funksional, kështu që do të presim sigurisht telefonatat tuaja në numrin fiks. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirë erdhët, përshëndetje zonjë. Përshëndetje, kam parë në një stacion televiziv, Po. zonjë Spiropali,
dhe zonjën Gjosha, ku ishte zonja Spiropali për krimin. Dhe desha t'i them, a ka më krim se sa në familjen time? Si ka 1 vit që më ka ikur i me bi, erdhi data 19. Çfarë po bëhet me këtë fëmijë? Se fundja unë i them fëmijë vajzës time. Patjetër. Përderisa është 20 vjeçe, 21 vjeçe. Dhe a kam me për një fëmijë, për një vllaç që po e pret 3 vjeç, dhe a kam me në një kastolle ku po jetoj unë, ku shiu, stuhia, gjëmimi, rrofja që po gjëmon, aktualisht që po bie dhe shi, pa ngrem, pa pirë. Çfarë mund të bëjmë neve? E para, e dyta, unë kam qenë dhe në Tiranë, tek drejtoria e përgjithshme e policisë. Dhe nga ku kam marrë një, që më ka thënë një zotëri që zonja ajo është mosh madhore. I thash zotëri, vëren që vetëm për para, i thash. Ti je shti, jo burri, i thash po nen, i thash, çfarë do të thot për ty, në qoftë se ty të ikën fëmia, i thash apo ndonjë tjetër, i thash. Ju takua titularin e drejtorisë policisë shtetit apo një të zyrës titularin që ushtronte të trafikeve, që ushtronte të punë të profesion, nga ku mora një që më tha që është në moshë madhore. Pa, siç thoshte edhe ata të Fierit, kështu më tha dhe ky. Pra, unë dua të them që krimi ka nisur, domethënë nis që nga policia e Fierit, imagjinoj që më tha të njëjta gjë, kështu edhe këta, unë nuk e di kush jam, u pyes veten kush jam unë, çfarë i kam bërë unë Zotit. Kush jam unë, çfarë i kam bërë? Edhe në kushtet kur ju keni bërë një denoncim zyrtar për fjala vjen për rrëmbim apo grabitje apo nuk e di se çfarë denoncimi keni bërë. Ju e keni bërë këtë denoncim dhe përsëri përgjigjja është që ajo është moshë madhore, sigurisht moshë madhore, gjitha vajzat që janë rrëmbyer dhe çuar për trafikim jashtë Shqipërisë moshë madhore kanë qenë. Ose janë gënjur, ose janë marrë forcërisht, por të paktën për të hetuar, për të verifikuar nëse kemi të bëjmë me një grup kriminal që rekruton, qoftë edhe rekruton, nuk po them vetëm rrëmbim, qoftë edhe nëse rekruton vajza dhe gra shqiptare, se vajza juaj është grua, dhe të merren dhe të çohen për përfitime, kjo është vepër penale. Madhore pa madhore, se tash larg qoftë edhe mua mund të më rrëmbejnë dhe themi që jam në moshë madhore tani, kam ikë vetë. Si t'ja bëj? Po pra, edhe ndërkohë që unë i them për prokuron për atë policin oficerin gjyqësor të Fierit, Roland Zakën, më thotë që unë nuk mund të dalë sepse ata janë më të mëdhenj se unë. Unë e di që drejtoria e përgjithshme e policisë shtetit, domethënë është më madhe se prokuroria e Fierit. Dhe i bëj thirrje këtyre pushtetarëve, i thash edhe atij zotërisë, mos më detyroni të vetë marr një akt flijim, ashtu siç e mori zotëria përpara Kuvendit Popullor, përpara kujt e mori. Pra, është një gjë që unë kam 1 vit, erdhi data 19, çfarë do t'i them unë atij fëmije? Kur ai fëmijë po vetë 3 vjeç dhe nuk flet. Kur ai fëmijë vetëm mama, atëherë nuk e di, një nen park pangopur, një nen që flet, një nen që mbledh në përkoshat e plerave, nuk e kam idenë më se si t'ja bëj. Nuk mundem dot më të vazhdoj më të eci më përpara në rrugën time. Dakor, atëherë ne presim sigurisht që këto informacione, mua më vjen keq, absolutisht zonja merr një përgjigje të tillë nga strukturat e larta të policisë, falenderoj shumë për telefonatën, sigurisht është një vërtet është madhore. Çdo kush që mund të ketë përfunduar në rrjetën e trafikut mund të jetë madhore. Por dikush pra dikush ka kryer një vepër penale, apo e çon ta trafikoj, ta hedh në rrugët e Italisë për shfrytëzim prostitucioni, po e marrim më thjeshtën. A quhet vepër penale, kjo e dashur policia e shtetit, i dashur shefi i sektorit, çfarë je në policinë e shtetit? Është absurde ti thuash që shko, zonjë X është në moshë madhore, ka ikur vetë për prostitucion, ka ikur vetë për trafikim. Tani, edhe nëse ka ikur vetë, dikush i merr përfitimet më njerëz. Edhe vetë ajo mund të ketë kryer vepër penale, nëse ka ikur pra dhe vetë ofrohet në tregun e trafikimit. Kështu që policia duhet jetë sigurisht pak më, nuk e di, pa e paktën hetim duhet kry. Edhe prokuria gjithashtu. Eci më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo? Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët zonjë, ju përshëndes. Edhe unë ju përshëndes shumë, se jeni shumë i mirë. Faleminderit. Dëgjoj, zoti Patrik, mbrëm dëgjova që neve duhet të denoncojmë këta të gjitha të... Po, janë vënë në dispozicion formularet për katës për të denoncuar gjyqtarët edhe prokurorit e korruptuar. Po, ja dhe i denoncova, ha? Po. E pastaj i denoncova, e qa pastaj?
E pastaj çfarë do të thonë me këtë, kur ajo më tha bombën e fundit aty në informacion, që ju vetëm do jepni ashtu se do t'i dënojmë ne, ku di unë se mu bë vonë më, se u dënuan ata po se dënuan, sigurisht që duhen dënuar, absolutisht. Dënuar, kam përshtypjen se nuk dënuan, thjesht do të largohen edhe do thonë që shko këtë pasurinë e keni marrë në të palishme, edhe kaq histori. Tani, ç'më duhet mua më duhet ajo imja, do më thënë, më duhet interesi im, në qoftë se ajo hodhi bombën brëm dhe tha që ato vendimet e gjykatave që janë nuk rihapen me ose nuk që dua unë, për çfarë dua unë vetingun, ore shok, o ndërroni ligjet atyre që janë të ligjeve se na çmendën, po fundit, në qoftë se nuk më lejon të rishikohen dhe njerë ato, më lejon që ta hapun me vullnetin tim, t'ja paguaj unë ati shejtan shteti, të gjithë atë që do mbej rishikimin prapë. Mos ta bëj rishikim, po të hap gjyq të ri. Se është me shkelje. Kjo është pyetja në fakt që ne duhet ta ngrejmë dhe t'ja u adresojmë gjithë këtyre zyrtarëve apo njerëzve që kanë marrë përsipër të bëjnë reformën në drejtësi apo edhe vettingun në drejtësi. Çfarë do të bëhet me të gjithë vendimet e gabuara që janë në kurrizë të qytetarëve? A do të korrigjohen këto vendime? Pra, kjo është pyetja e madhe që bëjmë ne për reformën në drejtësi, sepse ndodh rëndom nëse një faturist të ndëshkon ty me një faturë mbi atë çfarë ke ti për të paguar, zgjedhja që thot, për shembull, OSHE-ja, po themi kot, e kemi hequr nga puna. Po kujt ju bë vend se është hequr nga puna? Madje mua më vjen keq që dikush është hequr nga puna për një gjë që duhet korrigjuar. Kush ma kompenson mua, kush ma zgjidh problemin mua, kush ma jep drejtësi mua, kjo është pyetja që më shqetëson mua. Jo kush iku nga puna, apo jo? Zoti Patrik. Unë e kam problemi me gjyqësorin. Po, e mora si shembull të drejtësisë këtë gjë thjesht, por e njëjta gjë është edhe me vendimin gjyqësor, sepse unë si gjyqtar të kam dhënë një vendim ty që të kam hequr pronëna, të kam hequr lirina, të kam dëshkuar fëmijëna, ku di unë, dhe ndërkohë më kam marrë pasuri. Mua më heqin nga puna, ndërkohë që ti vazhdon të mos e gjesh të drejtën, pra kjo është ajo që dua të them. Zoti Patrik. Po. Dëgjoj mua këtu. Që do me thënë? Mua më kanë marrë pronën, më kanë marrë parat, më kanë vjedhur parat, më kanë marrë dhe pronën në bashkëpunim me gjykatën. Dhe unë dua, do me thënë, që dhe këta pala pa ditë, se do më thënë është pa fund, kërkon pa fund, bën ato hapë gjyqe pa fund, sepse ka fituar ajo, pamërsisht se si ka fituar ajo. Dhe tani më kërkon mua, ku dëgjon çfarë nuk më kërkon. Ja, një minutë, tashti ajo ka hapur një gjyq, tashti që më kërkon mua që rara, gjera, ande po këte. E po mirë, edhe unë shkoj atje. Ajo më paraqit vendimit e gjykatës janë me shkelje, absolute, ndërsa unë paraqit provat që i kam të shkëlqyera. Atëre, si do e zgjidhë gjykata këtë? Kjo është një kontradikt, do me thënë. Ti vendimet tash, unë kam e zgjidhë gjykata këtë kontradikt. Kjo është pyetja, pra. Kjo është pyetja që bëra dhe. Ajo kjo gjykata që është tash, të gjyq ka mund tani afër. Kjo gjykatë që është hapur, që gjyqi është hapur tani. Si do ta zgjidhë kjo gjykatëja tjetër? Do shikoj vendimet, janë vendimet formës prerë, po le të jenë, po unë kam ashtu dokumenta ligjore të mrekullueshme, e bën dot ajo, çysh do ta ashtu gjyqin, si ta zhvilloj? Këto janë pyetje të drejta. Atëherë edhe një herë pyetje, unë të falenderoj shumë, absolutisht e kuptoj pra atë çfarë po përcjell zonja dhe unë po e rikompozoj siç e kuptoj unë. Atëherë, e gjithë kjo që kërkojnë qytetarët është përveç se vettingu dhe ndëshkimit të atyre që kanë bërë korrupsion në këtë vend, është pyetja e thjeshtë që i bëhet çdo strukturë të ngritur në këtë vend për të bërë drejtësi. Çfarë do të bëhet me gjithë vendimet që këta gjyqtar apo prokuror kanë dhënë në shkelje me ligjin dhe që kanë ndëshkuar qytetarët? Kjo është pyetja. A do të korrigjohen vendimet? Pra kjo është pyetja e madhe që bëhet. Ecim më tej, presim tjetër telefonata. Mirëmëngjes. Okej, se sigurisht ritmi i komunikimit na përfshin, por sigurisht janë çështje që i përkasin gjithë secilit. Edhe unë jam qytetar dhe kam drejt të di për këtë gjë. Shqyr zotit s'kam pasur një herë punë me gjykatat, por përveç se si gazetar, por është e domosdoshme të korrigjohen gjithë gabimet që janë bërë. A do të jepet drejtësi, se puna është jepet drejtësi, se çfarë do të ndodhë tani mbrapa, nuk e dim. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Mirëserdhë, përshëndetje. Sa po ka marrë dje
një kthim përgjigje ka kontrolli lart i shtetit mbi një takim që u ka bërë më datë 22/9/2017 në lidhje me një auditim të mirëfill, koshien zbatimit ligjit që KLSH-ja ka detyrimin ligjor për ta bërë. Këtë unë kam në dorë dhe është e vërtetë që kryetare e bashkisë miliarderja, më mirë, se dhe prova të tjera, mori një nisëm të bëri takime me komunitetin, por nuk e bëri me komunitetin, e bëri me polici, duke shoqëruar me polici këtu në Marinës. Prandaj kryetare e bashkisë. Për çfarë takimi bëhet fjalë? Lutem, çfarë takimi bëhet fjalë? Për çfarë? Mori bëri disa takime në bashkinë Roskovec për transparencë, por nuk bën transparencë. Transparencë për çfarë? Lutem Nikolaj, ti themi gjërat për çfarë? Për çështjen e dëmshpërblimit apo për çështjen e pronave? Jo, për transparencën e investimeve të edhe Banka Botërore do ta thësun se Banka Botërore, a e di Banka Botërore kanë vajtur në vendin e dur, në destinacion e dur, ato por edhe në një Nëntor, si ja ka dhënë Bashkimi Evropian një të drejtë këtyre, kësaj bashkie, kur kjo bashki, ajo quhet miliarderja më e madhe e ta. Megjithatë, në lidhje me ka marrë vetëm për këtë, Buja Leskaj ka bërë takime të tjera, mua i kanë dhënë dokumenta në dispozicion, më kthe një përgjigje abuzime që unë e shikoj veten që jam 1000 herë i fituar ndaj kontrollit të shtetit dhe miliardierës Majlinda Bufi që nuk bën auditimin qysh nga viti 2006. Prandaj, e di si son këta, nuk ka qa bën, do pulsasin, do vritet me njëri tjetrin. Dhe kanë marrë disa nisma të tjera që unë nuk mund të shpjegojnë dot, por unë i pensire Buja Leskajt, se gjatë auditimit që kemi bërë, për 5 orë, në ZVRP thjerë, vetë Buja Lamaj më ka thënë mos ma kujto emrin, se do të kthejmë përgjigje kështu siç i gjetëm këtu. Dhe ende unë nuk e kam marrë përgjigje dhe unë i kam bërë gati një tjetër letër Buja Leskajt, o të më kthejmë përgjigje gjendjen se çfarë pam neve bashkë veti 5 në ZVRP, unë jam, e ndjen vetën shumë fitimtar që këta abuzojnë me kërkesat e qytetarëve e tjera me radhë, se këtu nuk thot asnjë konkluzion, por thot i kemi rekomanduar kryetarës bashkisë të bëjnë transparencën. Nuk ka transparencë. Kush shihet prapa kryetarës bashkisë Roskovecit, do ta them unë më vonë. Pasi unë kam gjetur dokumenta të tjera. Dakor. Në dispozicion. Zoti Patrik, unë të falenderoj dhe i bëj thirrje kontrolli të shtetit të bëjnë auditimin në prezentën time. Unë do t'i bëj kallëzim penal. Ata 3 persona që mua më ka dhënë firmën në ZVRP pasierë. Buja Leskajt, Lulieta Nano si kanë bërë takimin e fundit më datën 22/9, o të bëjnë auditimin, ose unë nuk ka kthim brapa miliardat që këtu janë fshehur se janë ata mos ta fshehin të vërtetën. Ku janë investimet? Dakor, të lutem. Dhe edhe një gjë tjetër. Të lutem se i kesh edhe nga e para, të lutem. Është vënë një tabel për ujin e pishëm në Marinës. Po. Çdo banor i këtij fshati duhet ta kuptojnë të ardhmen e fëmijëve tyre. Çdo banor i këtij fshati duhet ta kuptojnë që çfarë do t'i lënë fëmijëve një përmbesave këta gjyshës, këta prindër. Ky u këtu, për me 66 milion që ka dhënë kryetari aty një tabel, unë i kam kërkuar edhe kryetares, edhe bankës. Të lutem Nikolaj, të lutem se nuk mund të rrim gjithë ditën duke folur së bashku, të lutem. Nuk mund të shkojnë ujin i pishëm në Kuman, të bëjë depozita në Kuman. Kemi kodrë më të lartë këtu në Marinës. E di gjithë fshati që i thonë Çukal, beqose nuk i pëlqen si pllaka, që ka shkatëruar pronat e qytetarëve të atjen. Prandaj, të lutem. Të gjithë ata që janë fotot, janë me foto, që kanë shkuar atjen, ka bërë gabimin më të madh. Dakor. Të lutem. Po mbroj veten, po shkatrojnë fëmijët e tyre. Dakor, qytetarët kanë të drejtë të zgjedhin, sigurisht nuk mund t'i ndalojmë, por gjithsesi, të gjitha këto që ju numëruat sigurisht janë të domosdoshme për të bërë transparencë. Bashkia e Roskovecit është koha vërtet bëj pak transparencë lidhur me këtë çështje dhe disa herë është bërë ky apel dhe është e domosdoshme për hir edhe për t'i dhënë fund kësaj historie, sigurisht akuzash kundër akuzash.
Presim sigurisht tjetër telefonat në këto momente. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëserit, përshëndetje. Zoti Patrik. Po, faleminderit. Urim me njërë për emisionin, është era e dytë që po kontaktojmë. Faleminderit, shumë. Kemi kërkuar për rishikim pensioni të gruas time, kemi folur gjatë, nuk kemi marrë asnjë lloj përgjigje nga Sigurimi Shoqëror e Tiranës. Ma shpjego pak se këto rishikimet e pensioneve janë me 10 raste, ma shpjegoni pak, nga telefononi ju lutem? Këtu nga Tirana. Po, Tiranë. Po, të fjalë për? Afërimi, për pension e bashkëpunimit. Po, për çfarë problemi me pensionin? Nuk janë njohur ditët e punës, ato vitet e punës që ka qenë drejtuese. Po. Janë qutur si Okej, ndjes se nga që kam shumë raste me pensionet, më ngatrohen nga çik. Dhe e dyta aluizmi. Alo? Po. E dyta aluizmi që në janar të 2016 na ka kërkuar të ta vendosin çfarë ishin ato nga zyra e regjistrimit pasurisë, kemi pronën tonë si tokë. Pra trulli është juaj dhe vetëm ndërtimi do legalizohet. Po. Edhe nuk na japin edhe ata si përgjigje, a du ndërhyrje, nuk e kuptoj fare. Po fal, ti kthehem pak argumentit parë, të lutem. Pse nuk i njihen vitet si drejtuese, po i njihen si punojse, se kuptoj. 9 vite ka qenë drejtuese. Po? Ka qenë drejtuese dhe kanë fitur si kooperativiste për llogaritën që ka bërë ata zotrin. Si ka mundësi? Ka pasur nuk gjenën dokumentet origjinale, çfarë? Më kanë kërkuar vendimin e ish komitetit ekzekutive dhe ish komitetit partisë, ja kam mësuar. I keni këto? Po i kam në dosje zotrin të atje në drejtorinë e Tiranës. Okej. Mi po s'po marrin vesh asnjë gjë. Okej, mirë, ti kërkojmë, sigurisht se jemi në një sër kërkesash drejtuar Institutit Sigurimit Shoqëror dhe për këtë sigurisht. Kjo është më e thjeshta në fakt ndër gjithë ato probleme që janë me pensionet. Unë e falenderoj shumë zotrin sepse ai ja ka vënë në dispozicion të gjithë provat, pra dokumentare, të cilat i japin të drejtën zonjës të vlerësohet pra sigurimit të shoqërore të saj, pra kontributet për pensionin të vlerësohen siç i ka paguar, si drejtuese ajo i ka paguar ndryshe, pra janë mbajtur ndryshe dhe është paguar me tjetër rrogë, jo si një punonjëse e thjeshtë kooperative, apo jo. Kështu që i dashur Instituti i Sigurimit Shoqërore, aty keni, shikojeni pak më shpejt, mos i zvarrisni dosit se ju kushtojnë vite të tëra pensioni njerëzve. Nuk është se po i marrni 2 ditë, 3 ditë, po i marrni me muaj të tërë, gjë që mund të jenë problem serioz për pagesën. Sa i përket aluiznit, sigurisht janë procedurat që vazhdojnë të stërzgjaten, në fakt ka shumë probleme, por sidomos për këto raste kur trulli është i veti, unë nuk e du kuptoj sepse ka shumë zvarritje. Dakord, kur ka pritet VKM-ja për të kompensuar pronarin e tjerë, por kur e ka trullin e vet zotëria dhe ka ndërtuar aty, më duket si e stërzgjatur. Edhe për këtë sigurisht aluizni duhet ndërhyj pak, drejtoria e aluiznit të ndërhyj pak në strukturat e Tiranës, ti përshpejtoj procesin se është shumë ngadalë. Eci më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes, zoti Patrik. Mirëserit, përshëndetje. Jam në Rëdini Vesha nga fshati Gumrit si Vlorës. Po, mirëserit. Nga malet Labrisë, ndjek emisionin tuaj me shumë faleminderit. Unë dëshiroj të i shiroj plak të AV-ut në Shqipëri me 2 pyetje. Po. Do të them 3 partides, mund të mbirës bashku dhe të na kthejnë përgjigje. Është besimkëri apo trasi pra dheu që nuk vlerësohen dëshmorët e AV-ut të marrë shpërbim bitë atyre si shmarrë të bitë e persekutorëve. E para. Kur ata punë paqja lirin u vranë për këtë në Shqipëri, nuk e larta me penë të tjerë. E dyta, zoti Patrik, më falësh. Është besimkëri apo trasi që nuk punësohen bitë adhetare të dëshmorëve të partizanëve, të punësohen si gjithë të tjerë. Nuk kërkojmë që të marrë pushtet, por punësohen pak të punësohen një prej tyre ku punësohen 4-5 veta anëtarët e partisë tyre. Dhe punësohen 5 veta anëtarët e partisë tyre, por punësohen një nga fëmijët e dëshmorëve të partizanëve. Sepse vranë kokën për lirimin, për në Shqipëri. Unë mendoj, zoti Patrik, më falë që më Jo, do të ndëgjoj me shumë vëmendje se keni thënë, që në fillim e niset me një gjë shumë të rëndësishme, që në fakt nëse do të bëhej në këtë vend, sigurisht nuk do të ishim të diskutuar hynë catë partisë e nuk hynë catë partisë në punë. Se ju thatë, mlidhen gjitha partitë, nëse vërtet, se si shbërtasin për ditë, e duam këtë vend, duam të bëjmë këtë vend, po ta donin, i linin me njëherë të gjitha këto problemet, mlidheshin bashkë, e na fusin në një rrugë të mbarë, të paktën të integroheshim dhe të punësoheshim e të jetonim normalin këtë vend, pastaj sigurisht luftonin për pushtetin e tyre, patjetër. Zoti Patrik,
më falë minuta. Po. Gjohëm, kush humbet mikun e vjetër, të më falë, se jam bide adhetare, kush humbet mikun e vjetër, të më thëmë për hasët e miku të ri, humbet të dy, humbet vetën e ti, humbet dhe në Shqipëri me pasuri. Patjetër. Mund të shqisë me këto shpime të incizimet për të rëgën tyre. Do të thosh atjetë të patik. Po. Çdo njeri, më kuptosh, flasë për më dhe, jo për vetëtime. Çdo njeri ka sy, ka mendje. Shikon, gjykon. Edhe thot. Kush e bëri luftën? Kush ura? Kush e shijon? Në këtë jetë. Atëre që humë, edhe lë vasjet e për mirë, apo për kej pa dhenë. Do të them 3 partive, po e lini në Shqipëri bonjake, se njerëz janë me nuk janë çmendur. Mos mendoj për partitë tuaj, unë i sot në parti që jetoj, më falë minut. Jetoj ku jetoj Shqipëri dhe male plektor. Nuk jetoj në miza ku jetoj miza në bisnë e kali parazitë në interes partive. Da flas për në Shqipëri pa dhënë. Shumë faleminderit, jam minus me ty si adhetar e Shqipërisë. Falenderoj shumë, absolutisht e vlerësoj shumë të telefonat nga Labëria, absolutisht një zonë e djep i patriotizmit dhe dashurisë, sepse zotëria tha një gjë, ndoshta mund të jetë edhe një propozim interesant. Partitë politike sigurisht luftojnë për pushtet. Këtë se diskutojmë ne. Por nëse bashkohen bashkë, qoftë edhe për 1 vit, 2 vjet, 3 vjet, more edhe për 5 vjet, po e zëmë se bashkohen dhe punojnë të gjithë në një interes. Mos të shojmë e punësova nipin, e punësova dajen, e punësova gjajnë, e punësova vlajnë. Po të punojmë se si t'i bëjmë këto reforma, se si t'a bëjmë drejtsin, se si t'a bëjmë shtetin e fort dhe të funksionojë dhe mos kemi informalitet, se si t'i bëjmë nivelin e jetesës më të mirë për qytetarët shqiptarë dhe t'a shtrojmë këtë vend drejt Bashkimit Evropian dhe pastaj sigurisht të kthehemi edhe një herë të mprejmë shpatat dhe të luftojmë se kush e merr pushtetin. Pastaj e vendos qytetari, kur t'i ketë gjitha këto standarde, ka gjithë lirinë dhe gjithë qetësinë e mundshme për të vendosur më i mirë është X-i apo Y. Shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak, mos u largoni, qëndroni me ne, është gjithmonë Ora Juaj. Qëndroni me Ora News. Qëndroni me Ora News. Ora 7:00. Besoj se tani janë gjithë familjet shqiptare në këtë moment duke luftuar të dera, kush deli pari, dikush për shkollë, dikush për punë, por majnim edhe një vesh tek kush rrin në shtëpi, se sigurisht një pjesë mbeten në shtëpi, tek televizorit, ekrani Ora News dhe Channel 1, kush është në makinë duke shkuar 96.7 MHz është Ora News dhe Ora Juaj. Do të jemi së bashku në vijim për të komunikuar së bashku, do të mbetemi edhe për pak qaste me numrin fix, kështu që ju lutem telefononi në numrin fix 0423 44 720, mos formoni për momentin numrin celular, mos harxuar kohë, kështu që do ju mirpresim nëpërmjet këtij komunikimi. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëseardhje, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Përshëndetje. Po, mirëseardhjet, ju dëgjoj shumë mirë. Para 2 javës për ta bërë një kërkesë tuk keq stacion. Do me thonë jam një grua që paguar në ndihmë ekonomike 15.000 lekë të vjetra. Sa të lutem? 15.000 lekë të vjetra. 15.000 lekë të vjetra. Po, duke me ditur që kam shumë smujë në trup, me diabet, me tumor, edhe probleme zemrës. Ju jetoni e vetme apo me familje, të lutem? Si? Jetoni e vetme apo keni edhe njerëz të tjerë që duhet të mbani me këtë 15.000 lekë që kisha fjalën? Jo, kam vetëm mamin, domethënë, mami ka pensionin e vet që është me diabet me kështu. Unë jam e vetme, e divorcuar. Dhe kam këto probleme të zemrës, për shembull kam diabet, kam tumor, që është më shumë ashtu, dhe nuk kam lekë që unë kurohem. Bëj vizitat, në një jetë më bën 15.000 lekë. Po pse nuk është falas shërbimi, se ju përderisa jeni mendim ekonomike, duhet të trajtoni falas në sistemin shëndetësor shqiptar që kemi 4 vjet që e dëgjojmë se është falas, apo jo? Janë ekot privat, nuk mund të bëhen nga ekot të smuja të morit, nuk mund të bëhet nga ekot e spitalit, bëhen privat. Edhe një eko atje mua më kushton 15.000 lekë. Nuk kam lekë marr as ilaçe, as gjë me 15.000 lekë vjetra, çfarë mund bëj unë? Në fakt, çfarë bëni ju me 15.000 lekë? Është një pyetje që nuk se po e bëj se unë nuk e di, po ta dinë ata që duhet mendojnë në këtë vend se si mund të jetojë një njeri me 15.000 lekë në këtë vend. Me lekë të pensionit mamit që ka punuar kaq vite shkreta. Po e lë mamaja, se mamaja mund të ta jap një herë, mund të ta jap 2 herë pensionin, po do i duhet për vete se ajo ka nevojë për ilaçe vet, ka nevojë për ushqim vet, ka nevojë të vishet e të mbathet vet. Kështu që nuk mbetet gjë për ty, mund ta jap një herë.
Ka vetë kryetari i bashkisë, më ka thonë shko të privat nuk kam punë. Unë me to morë. Kush kryetari i bashkisë? Ku po flasim? Tirana apo ku? Në Shqipet do të thonë, në vendish. Po. Ka më po jo, me qësë mujë që kam me to morë. Se punë më bëjmë, se mu ti. Po, pra, ju nuk keni marrë dot asnjë lloj shërbimi shëndetësor, sepse nuk keni pasur mundësi të paguani lekët. Dhe vuani nga sa sëmundje vuani, se thatë vuani nga disa sëmundje. Unë kërkoj një ndihmë nga ju pas në bëj disa vizita, si ka bosë diabetit, tomorit, këto duhet bëj disa vizita, po nuk kam pasura. Atëherë, të lutem qëndroni në linjë, ju lutem regjia mbajeni pak numrin zonjës, dhe unë kam një apel për të bërë. Sigurisht ky nuk ka apel, se nuk dua të bëj apele, hajde kush ka mundësi ta ndihmoj zonjën, lutem mbajeni pak numrin. Kush ka mundësi, hajde ta ndihmojmë zonjën. Jo, nuk është kjo zgjidhja. Unë kam një apel për institucionet e këtij vendi. Duke nisur nga ato shëndetësore, spitalore. Kemi kaq kohë që na dhëmin veshet nga thirrja shëndetësi falas, shëndetësi falas, shëndetësi falas, shëndetësi falas. Ja ku e keni një shembull. 15.000 lekë muaj merr. Jeton me 15.000 lekë të vjetra. Provojeni jetoni ju me 15.000 lekë të reja e nuk jetoni dot, dashur politikane, deputete, ministra, çfarë jeni ju. Por ama e kam për institucione shëndetësore. Bëjani këto shërbime shëndetësore falas, mos i kërkoni lekë të paktën kësaj zone. Sepse po të shkosh në spital, duhet për të marrë një letër, për të marrë një gjë, paguaj 2.000 lekë këtu, paguaj 3.000 lekë atje, paguaj 5.000 lekë atje, paguaj 15.000 lekë për të bërë ekon, paguaj 100.000 lekë për të bërë analizën se duhet të bëj edhe në një skaner në një gjë atje etj. Ku t'i gjej ajo? Pra, ku është? Pra, në këtë rast është koha për të na treguar shëndetësinë falas. Kaq. Ecim më tej, presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo? Mirëmëngjes. Një mëngjes, përshëndetje e nderuar. Si u bëhet? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Alo, vëri, po mini shpejt mëngjes po bëj. Po ke shpejt, ke lart po. Ha, jo. Mirë. Më mirë kur zgjohesh herët e merr gjërat përpara. Po jo, por ju me se jeni të rinj, pra në plejtë, e kemi arruar. Po mirë, puna është të mësohen të rinj, pa... Po bravo të qovë që ke këto vend, në shala, shkop të parë. Faleminderit. Mirë, faleminderit, po pres Patriku, se da... Po, jo jemi drejt për së drejti, me Patrikun po flasim. Fal. Ska gjë, jo, bëm një mabet kërshën, bëm një mabet. Shiko, tashi, unë e kam kresisht për hipoteka. Po, pa tjetër. Qa kam duha? Në hipotekë unë kam 2 pallate që edhe 2 letër timi që i kam edhe sot në bashkia. Qa kam duha? Ka bërë trukime Gazmet Zemneli, që ku ka qa 2003, edhe nuk ka biznenet të marë certifikat që në 2004, 2005, 2006, dhe i sot. Po, marë kërkojnë në bashkia, vjen leja e regull. Ta shti që zotë, i zoti e shetë e lalli, i zoti e, si thuna sa i provend populore, i zoti e jetë se lalli se jetë. Po që ka ndodhët? I qovë se shteti, këto, bitiku, që s'ka përso bërë për të mëdhejt, vetëm për Bukarejt do bërë pra bitiku, të majnë të si që ka marë kavaja, por ka një korësisht e mundu që, në qovë se nuk ligjet të ndryshojnë që e ka bërë për 10 vjetër e shjetë gjitha, këtu në Shqipëri i kanë betonuar. Gazmet Zemneli sot është avokat, në dhe gjëve vëmërë. është marri pandeo për tokat e Kasharit, që jam... Historia e famshme ta Kasharit. E famshme, ajo që nuk u zënua, po është avokat dhe doshit e ti ka betonuar, e ka bërë me mirë skuqe atje, nuk i prek jeni atje. Nuk di, unë jam në kontrole nga si shtetit, e më ka vëzën drejt e linja dhejtë, ajo që ka bërë, për shumë, unë me 2003, me vendim që ka të formës prejën të apelit Tiranës, pitova gjyqen, që bërë gjungleri fatëshëm, me pinda Osmanin. Ata ishin 7 banor, bërë një gjyq, një të qëtatën, dhe nëzirë vëzëtim pa babarë. Dhe me thërë, ajo ishte blokuar, kontrata ishte regull, me atër bërë dojnë atë gjunglerin e të progus dhe që bërë, në bashki dhe përpundoj këtu. Një qopë, ku e kam pjallën, një qopë se nuk fundet themene, dhe ligjin e ka zjerë ka për 10 vjetë, kjo nuk është pa qëllim. Por e kam vrarë... 10 vjetë për çfarë, të ludhem, që ta kuptojnë mirë njerëzit, se unë e kuptoj për që për thoni, po ta kuptojnë njerëzit. Çdo vendi poshma për 10 vjetë nuk e pushon.
Po kjo është lojë, boje, është lojë. Ata 4 vjetë dhe shko me parë, 3 vjetë nga 5, 10 vjetë dhe... Maron historia, e kapin 10 vjetë që Nikolaj fare. Ore, vdes, unë sinqerisht. Pa ndaj, në qovë se nuk bëhet kjo, të ndryshoj këtë një 10 vjetë, ja bëshë më të mbaj mrasin, një ditë ka vrarë njëri, të lutë ka maron dosja. Qa bëhe kështu gjo? Pa ndaj, shteti, kreministri që i bje asaj muzikën, sot të bëjë këtë të bëjë, asë gjithë ka për të mëdhejtë. Për shemë, për policinë, pse, sa jenë palene, palene ati janë në këto, asë njeri. Pa në ishë për të policisë, a i policisë i dhe fuqi, të fusi në burë, për në ndërcimi, për e korenti, për në gjithë. Ta është e do të ashduk. Që është kjo më, për në shmaj veç pa në shmëtë. Absolutisht, kjo kryon edhe pasiguri në radhët e sistemit, thot a i bëra dëtyren në burg do përfundoj, ose do të më heqin se do më dojnë vetingën, kështu që janë histori vërtet që e trëndisin besimin e institucioneve. Unë them që për dheja, unë e midjatë. Jo, s'ka lidhe, unë po them për sistemin, për gjithësi, nuk duham të jynë, për do pësëse, njësoj... E ke marrë lejnë ku ka i shaliu, edhe përse e sa jetë. Të bëgë të lejnë, edhe po të them, në qofë se nuk putën themel, e drejtoresha që e kini patur dhe ju me njerë, do aty panel, që boja nuk ka e gjegjejnë atë, e gjegjejnë, këtheu i përgjetë një prone, e kështë një e prapë. Do të putën dhe themel. Ati e ka një këshilëtar, Viktor Shtylla, e ka, Viktori, po e të të koshë rruke, ika thotë. A vi ditë tëre, po ka frikë të shenë. Ika. Po do në më qëke, ika. Se kam shumë punë, jam shumë i zënë, kam ledhe, kam të kim, ika. Kështu është pjesë... Ora e ditë që ti me këmërë, ka marrë shpektur për latë tim, edhe ika, se ka frikë që e ka puno. Sinqerisht të themore, do të takojmë të me kafe, për jam të pajtjetë. Oke, shkuarat, kaluarat, takohemi shumë shpejt bashkë. Faleminderit shumë, absolutisht është një prej atyre çështjeve në themel, të cilat sigurisht tregojnë edhe një herë nga mënyrën se si janë ndërtuar ligjet për të zvarritur qëllimisht çështje që kanë interes për qytetarët, por që sigurisht mbeten të pazgjidhura për shkak, pra janë me ligj, këto quhen në një farë mënyrë quhen vjedhje me ligj. Ecim më tej, presim sigurisht komunikim tjetër në këto momente, presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, zotë Patrik. Mirëmëngjes, përshëndetje. Më çuditë fakti që të gjithë kërkojnë nga klasë politike, kërkojnë mirëqenie, kërkojnë bashkëpunim, kërkojnë nga kjo klasë politike, zoti Patrik, është një lloj si të kërkosh gjyqtarën kësht. E drejtë është. Pse do thuash? Si Berisha, si Rama, si Basha, si Ilir Meta, edhe Moni në fund fare, të njëjtën shkollë kanë mbaruar. Kanë mbaruar për hajdutëri biznes. Degere, kjo e 27 hajdutëri biznes. Degere, ndoshta ju nuk e keni dëgjuar, po. Është budallëk të kërkosh nga kjo klasë politike. Për mua si qytetar, protektorati ndërkombëtar ka ngelur për Shqipërinë. Në duam ta shpëtojmë Shqipërinë vetëm protektorat ndërkombëtar. Po mos i kthejmë edhe, mos e mësojnë edhe këta këtë shkollë ta ndërkombëtarët, se ne po i shohim nga kryesisht nga diplomatët që vinë këtu që për krejt papritur vinë me shpatë në dorë dhe pastaj krejt papritur kthehen edhe këta në të njëjtën diplomohen me të njëjtën deg. Është një fjalë popullore, nuk la laruat haj balua. Kanë lënë gjë këta për të huajtë. Jo, po them si sjellje. Më duket sikur marrojmë diplomohen edhe këta këtu me këtë. Të vësh këta politikanë që kemi ne, ti vesh të drejtojnë këtë shtet është një lloj si ti thosh një hajduti, hajde se do të bëj drejtor banke. Kështu, përshëndetje zoti Patrik. Faleminderit shumë, përshëndetje edhe ju. Sigurisht është një pra ky mosbesimi ndaj klasës politike, megjithatë ne vazhdojmë të jemi tifozë të mëdhenj të klasës politike. Flasim nga mjesi deri në darkë për mosbesimin që kemi ndaj klasës politike, por kur vjen puna, sigurisht zotëria me drejtë tha këtë gjë, kur vjen puna, pra vazhdojmë dalim me i duart rokasin, i votojmë. Ecim më tej presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirë, përshëndetje. Uroj ditë mbare emision të këndshëm. Faleminderit. Po Patrik, e kam i vërejtje për ty, më. Më thuaj. Po ja dëgjum atë gruan që ishte me 13.000 lekë asistence, këtë tjetri që janë kohët për të, po s'është koha me u marrë me këto probleme, më. Koha është unë e tia, bëjmë do të gjatë shkojtë morëm në i copë tokë aty të skilesës, një ligjo. Më falë, nuk e bëjmë më këtë gabim. Po ta mori për bursës ngjeli, ose, një gjë ngjeli taj, duhet me i futi tesër nga këto 3 lindja, se me mërtosh ta dush aty. Qartë.
Këto janë, kuptona, mire se ti as protektorata si gjosta bone, ne bojmë dhe vlautinin me video bursu. Ne i bëjmë ndërkombëtarët më shqiptar, jo më... Flet për burjet e s'ka këtu, ne është për nacu me drejtu Bashkimin Evropian, bëjmë gjithë që konkurojnë, Europa konkurojnë Amerikën, në këto se s'ka zgjidhje tjetër tash. Qartë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ju përshëndes, uroj ditë mbarë. Absolutisht është shqetësim i madh kjo e mungesës së besimit që kemi tani dal nga dal, po e humbi besimin edhe tek faktori ndërkombëtar. Pavarësisht kësaj, ne vazhdojmë të jemi pra në njërin dorë mbajmë parti, në njërin hallin e problemin tonë. Do të vjojmë më tej, presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Natja mirë, e ty të bëf mirë kafja e herë. Natja mirë, byrëm. Lumja e nanë, a i babë që të ka ty. Faleminderit shumë. E televizori që prezident programin të në ti, për gjithë popullatën, jam dakord me gjithë para po që se ka ankesa, ka halë, ka tonë algji jena që e në shqiptarëse, nuk për në hikën halët kur Patrik. Drejt. Dhe ku Patrik përshkon kjo punë. Është një pyetje që sigurisht do përgjigje, me thënë të vërtetën. Ai kanë qitë një formular këta të komisionit vetingut. Po? Me mlidhë sa më shumë spiuna. Kështu kanë dalë të kështë. Pa është komisiona është i miratum nga kuveni popullor, nga parlamenti, nga dreqë i birë, këtë në mu thonë dreqë i birë, pa burra me fut kjesë në burë. Pa këta, unë nuk e di, Patrik, unë nuk e di, se që të me gjithë këtë popull të shketë. Pa të bashkohet komi një, e të bëjnë pajtim kombëtar. Kja është kryesorja, popullit jenë një. Ata që kanë vjellë, kanë bërë, ata dinë se kush ka vjellë, kush ka... Pra, këtë doja të thosha, nëse janë paguën gjitha të lek këto institucionet e vetingut, pra, në fundja, pse ti paguem ato në që se do i bëjmë ne denoncimet dhe verifikimet, atër pse ti paguem ata? Atër, është shumë e thjeshtë si bëhet kjo. Mlidhen të gjitha dosjet, sepse dosjet aty janë, nuk i ka marrë njëri, dhe të verifikohen gjithë gjyqtarët, çfarë vendimesh kanë marrë, dhe kuptohet fare thjesht. E që pasuria nuk është se do më me kalem për të ballafaquar. Sa pasuri ke, si e ke siguruar? Dosin teme, e kanë Ministri i Drejtësisë, ata që unë që jem dënuar politik, e kanë dosin teme. Se hapin, të shqytojnë, ma hapin të shpërblimin teme që kam bavujtin, që tash 27 vjetë ala nuk kam marrë kokër vekut. Asiherë, jo i hepa, asiherë. Vetëm sa futëm shkëtim dosja jeme, kjo është. Tash do të me thonë ta që a burra, mlidhë një populli, kush ka dhana me kryua, me bëha pak në sina, me fut shpiuna. Futër ma saj që i ka lenë zemet shpionoj sa të donë. Saj njaj që i ka shpionua, gjithë njaj ka me shpionua ësëm. Nuk përfëm se i shpiuna për. Se me bëha kërkes popullit, për qa? Ai që ka fut në burk mua të ashtë se mas tëne, vetë me shkrua i mi zezët për te, jo më se kam bëha fajnë bëna. Unë, ligjet atërë. Oke. Jo, për ato nuk i kthehet njëria të qaj kohë, po flasin për këtë kohë, po edhe kjo kohë sigurisht është më e thjeshtë për të verifikuar dosit se sa për të kryuar. Sigurisht, indiciot duhet të jepen nga qytetarët, jam shumë dakord, po o janë denoncuar problemet e drejtësisë në këtë vend, ose është denoncuar gjë. Pra, tani të flasim realitetin. Hidh njani një vëjë, ose vëja u hapë, për burët i turën të tonë. Nuk është ashtu me kanë në dashtë Europa, ne a shvet, ta këtë shtita 27 vjetë me Patrik në Europë. Jo, kë kushte jo, kaj kushte jo, Greko jo, kë jo, na dime të të në Greko, Bulgari, Dreqe, Biri. Qartë. Oke. Faleminderit shumë, përshnes, absolutisht, faleminderit edhe ju gjithashtu. Faleminderit shumë. E përshëndes zotërin nga Shkodra, eci më tej, presim sigurisht komunikimet tuaja, sepse jemi e thash me njëtin numër dhe sigurisht do i lëm kohë sa të vi telefonata e radhës. Pra, janë problemet cilat sigurisht këto të drejtësisë nuk është se nuk dihen, nuk është se është e vështirë të gjenden. Pra, provat janë aty, dosjet janë aty. Njësër njerëzish do të paguen miliona euro në këtë vend,
për të bërë vettingun dhe sigurisht do presim rezultat për tyre. Sigurisht nuk ka asnjë justifikim, sepse thash dosjet janë aty dhe një gjyqtar sado i drejtë këtë gjën nuk mund të justifikojë asnjë lloj pasurie që ka ndërtuar prokuror, gjyqtar, zyrtar, kudo që tjetë. Pra, shumë e thjeshtë. Ke një pasuri, si e ke ndërtuar, kaq është pyetja më e thjeshtë që mund të bëhet. Eci më tej presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje zonjë. Më falë se e di që u bëm shumë bajat, jam tezi ati çuni që bëhet fjalë për shkollën në konvikt. Atëherë, po, dakor. Një gjë vetëm të them përgjigjen, pastaj thoni çfarë doni, nuk do t'ju ndaloj. Të premten presim të kemi një përgjigje finale dhe të keni mundësi sigurisht ta regjistroni pastaj ose jo të na thonë përfundimisht shkolla dhe konvikti. Po, më thoni muhabet. Një gjë tani çfarë desha me thonë. Si fëmia i motrës tim, se unë jam tezja, dhe 3 të tjerë në konvikt. Tjetra i kishte thonë çunit tim parmëron. E vërtet është, e verifikuar edhe kjo. Shqyro zot që ti s'po ja them emrin çunit tim. S'ka rëndësi, mos e thon. Që ti frihesh me bukë se unë jam të vdek për bukë rrugëve. A nuk është gjinof një fëmijë 18 vjeç? Nuk po kërkoj mas bukë asnjë gjë, besoj që i takon me drejt. Absolutisht me drejt dhe ne vazhdojmë t'i bëjmë apel, sigurisht nuk e kuptoj këtë zvarritje, këtë sjellje të çuditshme të këtij konvikti, por absolutisht ne presim një përgjigje finale, edhe zonja pret, edhe fëmia pret, përderisa ka dhe fëmijë të tjerë, po në të njëjtat kushte që trajtohen konvikt, ju lutem shumë, mos i krijoni probleme të tjera, konvikti aty është, dhoma është bosh, etj etj, ka një fëmijë që e pret dhe e mirëpret në të njëjtin dhomë pra personin në fjalë, kështu që ose kuptoj këtë, ose është dashakeqe ose nuk arrit dot ta kuptoj se si mund të lihet një fëmijë jashtë të drejtës për të shfrytzuar konviktin për cilin është paguan shteti, nuk paguan as ai drejtori, as ai administratori atje ku diun që janë me radhë. Falenderoj shumë zonjën, ndërkohë ne do të komunikojmë me një tjetër telefonat në këtë moment. Alo, mëngjes. Patrik, përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, mirë, faleminderit, ju si jeni? Si kaluat, puna mirë? Mirë, jo keq. Përgëzoj për emisionin, më duket, domethënë, hera fund që kemi folë bashkë ka qenë dhjetor i vitit shkuar. Po. Edhe kisha kohë pa këtë, pas ke bënë ndryshime, pas ke heq syze. Ja thyrë në fakt. Du të bëj të reja, po. Kushtojnë pak. Po. E di që kushtojnë se duhet cilësi për ato. Jo, thjesht një gjë thjesht dua, nuk dua po. Mirë, unë të them që jam shumë kurioz, domethënë të pyes pa të ngel qefi, besoj. Jo, absolutisht. Këto hallet që shprehin për shembull njerëzit, për shembull, domethënë interesoheni, keni njerëz që interesohen për këtë, siç investigative. Po, atëherë kemi sigurisht pjesa më e madhe janë objekti i emisionit BUM që i ndjek këto çështje që kanë bëjnë kryesisht që kanë nevojë për investigim, pra për çështje që duhet thelluar pak. Por janë çështje të karakterit social, sigurisht shpeshherë jam investuar vetë drejt për së drejti sigurisht për të ndërhyrë te institucionet, apo edhe nëpërmjet edicionit lajmeve, se to janë mundësitë tona, se ne sigurisht shkop magjik për... Dakor. Jo, po duhet të shpjegoj se ndoshta të gjithë bëjnë këtë pyetje. Me mision tjetër paralele bëna këtë pyetje dhe u mërzitën shumë, e kuptoj. Jo, mos ka pse, sigurisht ne bëjmë 1% të asaj që duhet bëjmë. Jam i ndërgjegjshëm për këtë. Absolutisht. Ne ky vend ka nevojë të bëhet shumë më shumë se sa kaq, apo jo? As nuk diskutohet, unë thjesht desha me... Po mërzitemi për këtë ne kemi dalë këtu që të bëjmë sa të mundemi, ha? Sigurisht, domethënë unë shoh atë pozitivitetin tonë se thashje kam kohë pa të pasë, nuk lidhem në gjesë kollaj, po u bën kohë. Shumë faleminderit. Edhe diçka tjetër, këto që kanë hallet vërteta jepën mundësinë që të flasin, këta që janë punë politike përze e burrë. Unë të di se vrap ke qendat e votimit ke gjithë sa të vinë kohë. Drejt. Kështu që ata që kanë hallet me vërtet ngjit deri në pikën e fundit, ta them çushë. Absolutisht shumë. Do të themin kafe. Shumë drejt. Kurse këta që janë punë politike, këta lejo nëse këta i ke votimet aty të gjithë. Unë të uroj shumë det. Shumë faleminderit, edhe unë të uroj të falenderoj. Kena sa më pak halle. Shumë faleminderit, absolutisht kjo do të ishte shumë e rëndësishme. Unë do të uroja shumë që të mos ekzistonte një emision i tillë, as në emisione të tjera, qofshin këto dhe investigative, të kishim gjëra se të flasim për do doja të flisim për gjëra pra siç ndodhin për shembull në Danimark apo në Suedi, Norvegji që bëhet çështje lajm dite nëse vonohet treni 3 sekonda, se për minuta nuk bëhet fjalë. Po ne jemi në një vend ku sigurisht lajmi nuk është lajm. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Mirëmëngjes, mirë se erdhët, ju përshëndes, faleminderit.
nga Tirana flas. Po, me kënaqësi. Tash këta hallatonën nuk më rojnë një herë. Po thuj se për ditë vinë shtohen. Është i problemi ujtit. Po. Jetë ujt i pishëm. Ajt, për i paguim atë shtesën. Po kë as nuk pihet, as gatuot në të, vetëm se për t'u la. Edhe për t'u larë me dy mendje. Po s'kemi çfarë i bëjmë se nuk e furnizojmë dot dushin me ujë hedhur, se tani t'i kthejmë edhe Jergovatës. Na u ka trash lëkurë ne nuk pyesim. Kupta apo jo? Qartë. Kisha dhe i diçka që më bë përshtypje. Atë natë që luajti ekipi kombëtar i femrë me Rusin. Po. Ishin sa çuna të ri tifozë aty. Mirë, Shqipëria, dakord. Mase ato ikën 50-60 pikë për para. Këtu pasaj ata e parullën Shqipëria etnike. Kush i mësaktarë burri dhe? Çfarë kuptimi kam sport Shqipëria etnike? Jo pëlqeu rezultati të rrishin, si pëlqeu dera nga për kishin, mund të hikshin. Sigurisht, ne bëjmë nacionalistin me llafe, e kemi zakon shumë keq, se dikush për mua, nacionalist dhe një njeri që e do fort atë dhe unë e ti është ai që punon për të, e jo thjesht dele bërtet kot. Punë sfartë, hajde të shëngërthetu të... Qartë. Mirë, faleminderit shumë, të përshëndes. Absolutisht duhet të tregojmë, unë jam dakord me zotërinë, sigurisht nuk duhet të bëjmë të njëjtën gjë, megjithëse reciprociteti është një armë e fortë në demokraci, pra se këtë gjë bëjnë rusët dhe serbët, kashtinesh, dalin e shajnë atje do i rjepim shqiptarë, nuk na rjepin dot, le ta dim. Por nacionalizmin e diku e tregojmë. E tregojmë duke punuar këtë vend. Secili duke filluar edhe nga këta nacionalistët e mëdhenj politik që thonë që ti shërben grekut, ti shërben serbit, ti shërben italianit, ti shërben gjermanit. Në vend që të thonë të gjëra, shkojnë të bëjnë një punë, një reformë, miratojnë një ligj dur për shqiptarët, të bëjnë një gjë të mirë për shqiptarët, ashtu bëjnë adhetarin më të mirë, e jo duke bërë llafe. E që më të e presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Se erdhëzojnë, përshëndetje. Të uroj për emisionin. Shumë faleminderit. Më bën çudi ne populli se sa të urtë jemi. Pse jemi kështu, mor zoti Patrik? Mos është trashëgimia e kohës diktaturës edhe vazhdon përsëri? Padyshim që po, është edhe kjo, sepse 45 vjet nuk janë pak injektim i vazhdueshëm i nënshtrimit, apo jo? Pikrisht. Por desha të them diçka. Më vjen keq që gjithë kjo tokë shteti, këta kryetarët e bashkive, si që ishte Roshi e të tjerë kryetar partije socialiste ose dikush tjetër, vjedhje e tokave shtetërore në mënyrë galopante. Atëre ky kryeministër pse s'del të thotë që unë jam gabuar me këtë kryebashkiak? Ja, pra këta janë... Po sepse nuk e mendon ashtu ai. Sigurisht, siç po e mendon ti apo unë. Po kjo është më fal, unë nuk them se kam mendimin ideal. Ai mendon se është duke bërë punët më të mira, absolutisht. Është mendim vlerësimi i tij. Pikërisht, pra edhe populli kënaqet me pompozimet e kryeministit, me ato gallatat e kryeministit dhe thon punë e madhe se s'kemi shtëpi, e s'kemi për të jetuar, e uji u ngrit. Ore zoti Patrik, sinqerisht e them, më vjen keq edhe çaj nganjëherë. Po uji neve e paguajmë. Uji për të pirë, ne marrim dhe e blemor, zoti Patrik. Ma tash do bëj uji 30.000 lekë në muaj, më ç'është kështu? Se do ta vëri, ai duhet të vëri edhe ujin që blem. Po ç'është kështu, po pse jemi kaq të meshtë ky popull shqiptar, mos sinqerisht e them. Zoti Patrik, e them një diçka që mua më shqetëson shumë. Nuk dua të bëj ofori në stacionin tuaj, se shikoj që ju e ndiqni problemin edhe për këtë bravo ju qoftë. E dëgjoj në për njerëzit që bëjnë ankesën dhe e thua do ta ndjek. Edhe për këtë keni një merit të shkëlqyer, sinqerisht e them këtë. Është stacioni A1 që është ajo. Më vjen keq, po ju nuk e them. Carlo Balino, Carlo Balino është një italian që ka nostalgji për të kuqen. Po,
Po i lutem shumë, ata marrin njerëzin në telefon dhe vetëm komunistët pleq. Është zgjedhja e tyre, sigurisht nuk dua të komentoj asnjë koleg, sigurisht është zgjedhja e tyre, po. Edhe juve si gazetar duhet të bëri diçka në këtë drejtim. Tash ky popull s'ka dalë akoma. Më fal, është akoma në Pelena. Më fatje them këtë. Dakor, është ajo që tham pra, 45 vjet injektim, sigurisht Po shumë keq, Kalo Balino le të japi llogari, edhe të bëj politika atje në Itali, jo këtu në Shqipëri, se shqiptarët i shikon ai që janë në gjumë të përjetshëm. Prandaj mos të bëj kështu se gjuna për këtë, po do ta marrin zvar një ditë datë. Dakor. Shiko. Se më duhet të shkoj të publicitet, të lutem, më përmbyll pak. Shiko, zoti Patrik e them dhe e them me bindje. Populli populluan, nuk ka. Këto taksat janë të marramëndse. E respektoj popullin grek, se ditë çfarë kërkon për vete. Këtu ne kemi marrë fund si popull. Falenderoj shumë, e vlerësoj shumë, absolutisht për 45 vjet nuk janë pak injektime dhe në nështrim. Dhe prandaj ne vazhdojmë të jemi akoma me atë dilemen dhe kur vjen puna zgjedhim partinë në vend të Shqipërisë, apo jo. Publicitet kemi pas pak. Qëndroni me Ora News. Qëndroni me Ora News. Jemi sërish drejt për së drejti bashkë, miq, kemi edhe rreth 20 minuta në dispozicion për të biseduar së bashku në numrin e telefonit 042344 Ndërkohë, mbetet ende për tu sistemuar numrit celular, që të mos humbis një kohë, është formoni vetëm numrin fiks. Pa unë bërko, presim telefonatën e radhës. Alo, mëgjes. Mëgjes, në si jeni, mirë? Mirë, falemderit, ju si jeni? Po, Patrik. Po. Kam një problem, shumë përësishëm, po kam po uajnë këtu të shpia, se jam në bashkinë e urë zërgore në poshtjes, jam ankuar disa herë të këpëtis sula administratori, edhe në bashki kam vajtë, halën nuk në zgjidhin, kam bëtë po sa qitë, me vëllam po vritem. Më ka hyrë mu se me të shpish më ka gërmuar. Nuk di që të bëjmë. Jam 70 vjeçë, nuk në vishë dot. Po qëfar të ka bërë se nuk e kuptova? Kush është problemi? Pse jeni në konflikt? Problemin e kam këshu gorin, gjoti. Po. E kam problemi se këtë laj më ka hyrë të shpia, më ka gërmuar më se me të shpish e 4 metra, kam shkuar në polici, atjen, në bashkim nuk kam gjetë për kraje, po bëjnë 2 vete gjysëm, më kam bëtë po që aqip të vlajsh me thera, me barize, me tera, të shpjetë shikosh vesh durë në kokët, po pati mundësi, nuk kam në vend, të kretare kam vatën dista herë, edhe të administratori për të sula, edhe nuk gjenë do të zgjidhje. Të lutem shumë, po pati mundësi. Po policia, çfarë ju thot policia? E keni denoncuar, denoncojeni si veprim ndaj pronës, pra si vepër penale, e keni denoncuar? E kam denoncuar në polici, po policia dhe zotrinë, atë brazejnë tim nuk e thirri. Atje shojtën kemë atje, mua më mori policia, ata nuk e mori. Pse? Tani ju e të bëtë denoncimin dhe ju mori policia? Po meri policia, në 2 policia aty, mua më thanë hajde atje, kushe ati të ishtë thanë hajde, i këta ajo shojtën se vinë në motore, a i vetë nuk e rri, erdi e shojtën me një të birin, e sa i këti, sa i se unë jam i dënuar nga gjukata, fa. Po pati mund si të më zgjohë një sekund, më dërgoj një gazetare, ta shikojnë, ta filmojnë, këtu e t'japi emisionit bumë. Oke, mirë, qëndronin link, kemi kontaktuajnë, sigurisht të t'ja përcjellim si rast emisionit bumë, me gjithë të këto janë histori cilat sigurisht shkojnë për tej normale, se nuk e di, mes vlau me vlajnë, ka shkuar këtu, kam përshtypjen se do të jetë në një çështje pronën, mes se nuk ka arsye, pra duhen t'ja marrin, ta spostojnë në prona, ta largojnë nga prona, histori se i madhi, i forti, i bija ti më doptit. Po në këtë rast kam shumë sidomos për policinë. Tani bën denoncimin zotëria dhe atë shoqërojnë polici dhe atë që ka bërë domi nuk. Paktën të shoqëroni dhe verifikoni. Ju lutem shumë, e dashur polici e urës vajgurore apo e qarkut Beratit si janë organizimet. Ju lutem shumë. Bëni vendosni në kandar gjërat. Mos veproni në mënyra të njëanshme, sepse janë vërtet çështje shumë delikate që më pas çojnë në ngjarje të cilat sigurisht i kemi përsëritur. Mos veprimi i policisë i fut në vrasje njerëzit me njëri tjetrin. Ju lutem shumë. Është shumë e rëndësishme kjo. Nuk do thoni pse po lutesh kaq shumë.
Po, kështu ka mbetur puna tani. Në mungesë zbatimit të ligjit paktën bëni anën njerëzore. Mos i krijoni njerëzve vllavrasje me mos veprimin tuaj. Shumë e rëndësishme kjo. Janë situata sigurisht që lidhen me pronën, janë situata që lidhen me shumë çështje të cilat shkojnë pra përtej normales, në fakt. Tani mes vëllezërve duhet të ketë njerëzillëke, jo këtë situatë. Megjithatë, kemi edhe këto histori shqiptare. Presim tjetër telefonat në këtë moment. Alo, mëngjes. Alo, Patrik. Mirëmëngjes. Jam një banor në fshatin Laknës, Tiranë, Kamës. Po ku të cili shteto qajme një ola, unë po bëj një vit e gjysëm që dush me pension me libres pune, me vërtetim të kooperativës, nga ta marrë në vitet 80, ta marrë këtu. Edhe dalë pa pension, nuk më një vitet e punë, nuk dalin, më thonë mua, s'da një sistem, po qëfaj, nuk e qëfaj në kjo, Zoti Patrik. Po qa vite shpune nuk njën? Asë në ashtu. Sa vite? 13 vjet të kooperativës në vetën e Korçës, në prezores rreth Korçë. Edhe 11 vjet në të fermës në fshatin Laknës. Edhe nuk më njihen. Po pse nuk ekzistojnë gjikundi çfarë? Keni në listë pagesë, keni në bordero, keni gjetur çfarë provash keni ju? Nëse mos janë djegur, mos janë zhdukur, çfarë ka ndodhur? Nuk e di, unë kam libretin e viteve 82 në kam dhënë në Shkodër, se kam punuar një vit në Shkodër, edhe vërtetimin e kooperativës i kam marrë vitet e punës, që në 84, kur i kanë 80, në 84, mora vitet e punës me vërtetim të rregullt. Qartë. Tash këtyre nuk u del. Kështu tash jam po merrem me gjyq, akoma sa i marr vendimin e gjyqit, nuk e di se do bëhet, po me zi u kapa ju prandaj në zorat më radh. Po, më fal edhe një herë. Ju keni bërë një kërkesë ka një ligj për punonësit për vitet e punës në kooperativë që nuk gjenden ose janë me laps, sepse ka një pjesë që janë dëmtuar, se dimë historinë e kooperativave, si janë shkatruar, si janë djegur, si janë rënuar etj, se këto janë histori tjera. Po, keni bërë kërkesë së fundmi, pra që të verifikohen në arkiv, se diku do të gjenden në arkivin e Lundrës, ose diku do të gjenden prova për vitet tuaja të pensionit. Ja keni bërë këtë kërkesë? Jo, këtë kërkesë nuk e kam bërë, po unë kam atë vërtetim që kam marrë firmose me vule, me film, kryetar kooperativës dhe shefit, kryetar i financave në atë kohë, dhe këtë vërtetim kam, edhe kërkesë unë nuk kam bërë, u kthye në sigurimin shoqërore, u verifikuar në institutin e sigurimit tash jam në gjyq me fjalë, nuk e di çfarë do bëhet. Okej. Mirë, unë ju ftoj ta bëni këtë kërkesë sepse pra në Institutin e Sigurimit Shoqëror në Tiranë ta bëni këtë kërkesë për verifikim të pa në arkiv, sepse ja u jep tashmë një ligj i ri që është krijuar, një vendim i fundit që kanë marrë, pra ka rreth gati një vit që funksionon për të bërë të mundur verifikimin e viteve të punës që janë në kooperativë ose me laps ose që nuk gjenden, se dim historinë, pra mos ta përsërisë edhe një herë. Kooperativat, shumica e tyre i kanë humbur dokumentacionet. Pra, dhe ekziston vetëm mundësia e verifikimit pra që të mos shkoni në gjyq, se në fund ju lypset nevoja të shkoni në gjyq të provoni këto vite pune, do të gjeni dëshmitar, do të gjeni dokumentat e tjetër me radhë. Unë në gjyq jam, ja tashim në datën 3 seance e kam bërë, tashim në datën 22 kam gjyq, prapë nuk e di çfarë vendimi do marr gjyq. Mirë, shpresojmë që nëse jeni në proces gjyqësor, atëherë sigurisht kjo ju jep një tjetër mundësi sigurisht për ta gjetur zgjidhjen. Shpresojmë. Kur thatë keni gjyqin? Për sa kohë? Tashim datën 22. 22, okej, shpresojmë. Do të komunikojmë nëse mundeni pas vendimit të gjyqit, na komunikoni, pastaj të shohim se çfarë rrugë mund ju sugjerojmë të ndiqni. Shumë faleminderit zotërisë nga Laknasi, eci më tej, sigurisht për të komunikuar, vazhdon saga e pensioneve në këtë vend, vazhdon historia e gjej letrat, sidomos kohët se kooperativave janë një problem i madh, pasi ata janë të vetmit që kanë mbetur me këtë problem, flasim për dokumentacionin, për të provuar vitet e pensionit e dhe janë ata që marrin pensionet më të ulta në këtë vend. Dhe kanë mbetur pak, se ata që nuk ka më kooperativ pas 90-s, kështu që janë vërtet një specie zhdukje që me sa duket po shkojnë pa pensionin e duhur në botën tjetër. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjesi Patrik. Mirëse, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje, si kaluat? Mirë, ju si jeni? Mirë. Përshëndes tyre emisionit dhe televizionin ku ju jeni atashuar si gazetar. Shumë faleminderit. Tani midis tyre probleme dhe halleve të përditshme të njerëzve dhe unë si një vetë qytetar kam një problem në lidhje me këto taksat e shtëpive.
Ajo çka duhet të thoja është që unë banoj në Berat, kam një shtëpi me endin e banesave të pashkryer. Po. Njëkohësisht kam 2 djem në Tiranë dhe janë futur me kredi bankare për të mos paguar atë 200-250.000 qera. E qeras, bëra një zgjidhje që atë 250.000 t'ia paguaja bankës se me një marrëveshje me bankën mora 30 milion lek kredi dhe shlirjen ta bëja në sasinë e lekëve që i paguaja qeran djemve. Po. Pa që ta përballonin kostin e... Po. Dhe ajo bënte 25.000 lek të reja, normale, kam 3 vjetë që kam filluar këtë. Detyrimi i bankës nuk është më 30 milion, sepse është interesi, shkon 25 milion. Po. Paralelisht të dyja shtëpit janë, unë jam pronari këtyre me kusht që në momentin që nuk shlyej detyrimin dhe shtëpisë, automatikisht banka me... Jeni garantuesi ju pra, i keni vënë në dispozicion garancinë hipotekore që është shtëpia, apo jo? Po, e kam vënë shtëpinë burr, direkt atë shtëpi që kam. Po, drejt. Dhe njëkohësisht, këtu në Beran ku jetoj, endi banesave nuk kam marrë dot akoma pronësimin e shtëpisë, sepse është detyrim ligjor që deri në fund të shlyerjes të hollave me shtetin nëpërmjet vendit banesave. Dhe ky është kusht, në rast se unë se shlyej, shteti më ndryn me shtëpinë. Që do të thotë që paralelisht edhe në Tiranë dhe këtu unë kam 2 palë shtëpi dhe si kam fëmija, ajo që bëra në Tiranë sakrifiti ishte sepse unë kam 2 djemë, normalisht sakrifisa ishte normale. Pa dyshim që po. Edhe atë që do të thoja që unë taks këtu në Berat në lidhje me endin e banesave, detyrimin do ta paguaj është detyrimi im. Detyrimi im në lidhje me bankën prap më përket mua. Po. Po nga nga tjetër po shteti që më përshfutur tani dhe ama një këtë lloj. Pra, pyetja që ju bëni është me këto 3 shtëpi që keni ju, por që asnjëra nuk është përfundimisht e juaja, si do t'ju marrë taksen, pra si do të ndërhyjë shteti për t'ju marrë taksen për shtëpinë, apo jo, kjo është pyetja. Po, pra, do si unë kam 2 taksa fuqishme që më thithja në muaj. Atje shteti nga duhet më njoh kredin dhe kjo nuk është prona ime, sepse unë se posedoj dot, unë kam 45 milion lek në BKT. Dhe kjo është vërtetuar me deklaracion, se është e fshehur. Jo, kuptoj pra. Endi banesave është me deklaracion. Tani, unë këtë shlyejm para, shlyej taksën e shtetit, të shlyej endi banesave, të shlyej bankën. Domethënë, një 2 probleme të mia dhe të cilat më përkasin mua, futet dhe shteti më kërkon taks. A një fet kjo për kjo është një pyetje absolutisht shumë e drejtë që duhet bërë dhe si do të zgjidhet në rastin konkret. Pra, a do të pritet derisa ju të likuidoni shtetin dhe bankën në 2 rastet dhe pastaj filloj taksimi, apo fillon taksimi ndërkohë që ju akoma nuk e keni mbaruar pra pagesën e shtëpisë. Pra, kjo është pyetja që duhet marrim përgjigje, apo ja? Atëherë, shumë dakord. Do t'ja drejtojmë këtë Ministrisë së Financave dhe institucioneve tjera si pyetje, pra që janë përfshirë në këtë pjesë dhe të gjithë ta kenë të serim, se si zotëria janë 70% e shqiptarëve. Të gjithë e kanë një kredi për shtëpinë e tyre, të gjithë kanë marrë shtëpi dhe shtëpia është marrë me kredi. Edhe ata që i kanë lekët, sigurisht e kanë marrë kredin se duhet justifikojnë paratë me cilën e kanë blerë shtëpi. E falenderoj shumë zotërinë, absolutisht ky është një problem shumë i madh sepse do të paguaj këtej, paguaj andi ka 3 pagesa për të bërë në muaj dhe ndërkohë që duhet paguaj edhe taksën për këtë shtëpi që akoma nuk i ka përfundimisht të tijat. Pra janë akoma të bankës apo dhe të shtetit në rastin konkret. Eci më tej, preshtim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes, Patrik. Mirëse, përshëndetje, faleminderit. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. Jam një qytetar nga Buqiza. Po. Por me banin jam në Durrës. Desha të flas prapë për ligjin e gjenjes civile, këto i ka zënë gjuhë. Nuk e bie ndërmend që ta rishtojnë ligjin. Për çështjen e lejës banimit, dua ta zhvendos, shkon në gjenjë civile. Unë i them me lek të paguajnë 100.000 lek, por du të shkësh paguajnë 100.000 lek atje gjobën, kështu është ka qenë atëhera jo. Po. Në sarita ta bëj atë, du ta bëj tani me lek, du të paguajnë 100.000 lek atje, 100.000 lek këtu.
Se kuptoj. Po pse 200.000 lekë? As gjoba është 100.000 lekë, nuk ka rëndësi se ku. Pse 2 gjoba? Fal, pse ju kanë thënë 2 gjoba? Se nuk e kuptoj këtë gjë. Po, gjoba, përse unë nuk e bërë atëherë. Unë nuk e bërë atëherë për arsye se... Dakor, pra, iku ajo është një gjobë 100.000 lekë, po ju thoni që duhet paguaj 100.000 lekë në Bulqizë dhe 100.000 lekë në Durrës, pse? Po, bëhet me lekë le banimit. Pra, duhet paguash për të bërë gjendjen e re civile, pra, nuk ka lidhje me gjobën, pra është në vete kjo pagesa. Po. Është me pagesë, pra, sot po duhesh të bësh ndryshimin e leje vend qëndrimit, pra leje qëndrimit, lejes banimit, si quhen këto gjendje civile se. Pra duhet paguash lekë. Sa lekë është? 100.000 lekë është tarif standarde apo varet nga... Po, kështu janë 100.000 lekë. E qartë, e kuptova. Po, ju lutem në përmjet jush, që të shumë parlament të rishitoj ligjin e kësaj gjendje civile. Ky është një propozim që në fakt u tha që do të merre në konsiderat, po me sa duket deri tani nuk ka pasur asnjë iniciativë lidhur me këtë kërkesë që kanë qytetarët. Po, u bjet me problemet e drogës e këne. Mo drogës bënë që duna të pëtë menë me halët e popullit. Drogën të shesim pa të zgjidhin problemet tona, qartë. Po, të zgjidhin problemet tona që më duhet më të bëj, ka bërë asot që në lëqymë burë. Qartë. Nuk është për ne stresën tonë, ne jemi popullë me këtë, dhe unë i pagu gjitha taksë, i pagu atje. Okej. Të falenderojsh... Për mëna Shqipëris, nuk jam ja Shqipëri, e? Okej. Jo, e drejtë. Sigurisht kjo është një, ndoshta mund të vinë ndim njerëzve se tani merr pak këtu e pak atje po ja marrim gjitha qytetarëve shqiptarë se merr me gjobë për dritat, merr me gjobë për ujin, merr me gjobë për banimin, për gjitha tani sigurisht qytetarët nuk është se s'kanë gabuar, se kjo është një detyrim ligjor që duhet bërë. Por ama mos shfrytëzojmë çdo hapësirë të mundshme, ndërkohë që ata që bëjnë namin këtë vend kanë hapësira ligjore pafund dhe i shpëtojnë gjithmonë edhe gjobave dhe ndëshkimit me ligj. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjesi. Mirësehet, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje për ti. Përshëndetje. Tani, ndoshta u bën bezdisur në fjerit, se ne po tani si... Nuk kemi fare të bezdisur për këtë problem, se duhet të ngrejmë zërin tani fort, se po vinë për mbytje tjera dhe ju jeni akoma pa u zgjidhur problemi i parë. Po. Alo? Alo? Po. Përshëndetje. Me ju po flasë të një? Po, me bashkë kemi. Edhe bëra këtë parantezën që, do me thënë, du të flasim fort për të çështje, se po vinë për mbytje tjera dhe ju s'keni marrë akoma zgjidhje për të parën. Jo, nuk jam për mbytje, jam Telekomi. Telekomi, okej, më duk se thatë për mbytjet në firë, prandaj. Okej. Tani, unë po bëj një thirrje këtu edhe për gjithë punonjësit e Telekomit. Po bëhen të gjallë ta të vim jetë e ty apo s'do bëhen. Tani, u bëhem si punati i tregojnë e burin e unë. Po, ajo... Thiri ka vendosë do vinja, unë nuk bëjë dhe thiri e këtyre prefeve tjera, qytetet tjera. Atëherë, pritet shumë shpejt, tani unë gjithmonë flasë në emër të tyre zërave zyrtarë që na japin përgjigje për çështjen tuaja, që të mblidhet dhe të diskutohet për këtë pjesë. Pra, nuk është se nuk po hynë në rrugë zgjidhje, kam përshtypjen se diçka do të ketë një zgjidhje, të paktën likuidimi i atyre çfarë keni depozituar, se mirë interesat sigurisht do të jetë një histori negocimi që ta keni ju me kompaninë. Por në dijenin time, në informacionet që kam unë nga kompania, pritet që të ketë një mbledhje, se është krijuar një strukturë e re drejtuese e kompanisë dhe do të ketë një diskutim të çështjes së aksionerëve. Do të ndidhet grupi aksionerëve, pritet ndidhet mbledhja. Unë shpresoj të njoftimi të jetë sa më i shpejt para vitit të ri dhe të ketë një vendim për punën e aksionerëve. Flasim aksionerët ish punonjës të Telekomit, të cilët kanë paguar nga 3 milion e gjys lekë të vjetra në 2008 për të bërë aksioner të kësaj kompanije. Paguar pra, nuk është thënë që... E kupton vetë? Jo, e kuptoj. Presim thjesht mbledhjen dhe diskutimin, pastaj do jetë në dorën tuaj ta diskutoni, ta negocioni me kompaninë. Rëndësi ka që të bëhet mbledhja dhe të fillojë të negociohet nga kompania dhe të njihet si çështje, se si çështje është njohur. Tani problemi është se nuk angazhojnë pa e njohur, po themi që të jap zgjidhje problemit. E para, e di pse ta bëre këtë pyetje. Për arsye që unë doja të kishim takime juaj në Sjell, të shikoj originalet, domethënë si e mbërë regjistrimin dhe QKR në Tiranë. Jo, jam plotësisht dakord, ajo është verifikuar në QKR, figuroni aksioner ju. Domethënë, po duhet nesër ty të marrësh në një kredia, në një gjë, të kryesh veprime, ti duhet të kërkojnë, nëse do të kërkojnë a ke aktivitet biznesi, ti do të jesh i detyruar të thuash po, ke jam aksioner të kompania Telekom dhe duhet të marrësh vërtetimin nga QKR-ja që janë me radhë.
Kështu që, po i them kështu me pak gallat. Pra, kështu që ajo është një pengesë për ju, por ndërkohë që ju s'përfitoni asgjë nga kjo histori. Asgjë. Vajte, unë po bëj 9 muaj që po merrem me ju dhe këta të gjithë, domethënë, flas me gjithë Republikën. Qartë. Presim shumë, me shumë besim, jam me shumë besim të erë, vërtet, që të ketë një zgjidhje dhe të jepet fund kësaj historie, të paktën të likuidohen njerëzit dhe pastaj kompania le të vazhdojë vetë, ndoshta nuk do të jetë aksionere me askënd, por ama duhet të likuidojë aksionerët që ka të regjistruar në QKR dhe që janë pjesë e bordit të aksionerëve të kompanisë. Okej, e falenderoj shumë zotrin nga Fieri, sigurisht të gjithë ata që kanë të problem me Alp Telekomin, janë një numër i konsiderueshëm ish punonjësësh të kompanisë Alp Telekom, të cilët janë përfshirë në procesin e privatizimit në 2008 nga ana e Ministrisë së Ekonomisë në atë kohë, janë përfshirë si pra me që u larguan nga puna, sepse u dha privatit kompania, atëherë u dhanë letra me vlerë dhe këto letra me vlerë investuan si aksione në kompaninë. Tani, as që nga 2008 deri më sot, po bëhen 10 vjet, nuk kanë parë në një fitim, madje as ato para që kanë investuar, nuk i kanë parë ndonjëherë. Faleminderit miq që na ndoqët, ishim bashkë për rreth 2 orë, kështu që takohemi nesër, vazhdoni të ndiqni Ora News.